Show. Vala Mala Show. Miroma, mirëservet edhe në një emision Vala Mala Show. Ejte, ora 20:30 këtu në First Channel, si dhe në webfaqen tonë. firstvizchannel.tv si dhe në page-at apo në faqet e Facebook-ut Valamala dhe First Channel, si dhe në YouTube në kanalin ton Valamala TV apo e lypni me First Channel, këtë këto mundi me pa emisionin ton live. Tash, qysh për shkon direktamente që thoi në italian. Mishtemi, cion të e kom thirë një njëri shumë të ansishëm, një njëri spektakular, mu i me thonë është, saj është shumë i shikushëm kudo që del përmes rrjeteve sociale apo përmes medjave të tij online që i ka, gjithmonë shkakton debate, gjithmonë shkakton shikueshmëri, gjithmonë folin për ta, është person fetar, është njëri që hoxh i ndërum, predikon fen islame, po nuk ka puna që veç e predikon fen, po ai përzihet edhe kallëzon shumë sene të cilat ndikojnë në jetën tonë. Me pa kështu të thu, shumë i madhë. Po, kur ta këshysh është me një gjamin për i vridi, ku në Mitrovic, nuk o që është menësi, po qesh ka dhe me thonë media. E bënd të famshem, e bënd të madhë, sepse ka ardhë koha globalizimit internetit, ka ardhë koha kur një njëri, sa do i thjesht, nuk ka nevoj me prit për i dikuj, api japin, kras për japin, qëfës është i zoti, vje deri te publiku. Sonte me ne është hoqë Fatmir Latifaj. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëserva. Mirëse gjitha. Faleminderit shumë, respekt. Po gjatë arrita me anën e sana, fola keqa mira. Veç harru me thonë se gjysa pongë, gjysë plisi. Gjysa pongë, gjysë plisi, që do me thonë? Që do me thonë një njëri cili një katunar me prejarë dhe prej drenice, zotë i madhë ka dashtë që ti bëjmë i shërbim vatanit tonë, me përgjësi shumë të madhe, jam shumë falenderu. Allahut, pastaj edukatës prindërve të mi, mësuzëve të mi, hoxhëllarëve të mi, dashamirëve të mi, përgjithësi njerëzve tafër të lartë kështu me radhë. Po është kështu shumë urtë për përfol, shumë botë. Po i tash fillimi, fillojmë tash nëse është tema pak e ndihshme, na e ngritëm pastaj, sepse zmadhust, unë e kam një dojë, thëtë, hoxha i ka zmadhust me vetin barkë. Është shumë interesant se gjitha ato video tuja të cilat ligjërata, të cilat i jep, në gjitha ligjërata ti, që po thomë në gjitha, në tonë antona, po në shumicën sërë që ti e kërën një spektakl aty. Bëhet viral edhe shpërndohet e të gjithë. Po, Valon, e falendroj Zotin që në ka mundësu të i bëjmë një shërbim popullit tonë, edhe ne prej gjamiës, pastaj shumë bukur e theksove që jemi në kohët globalizmit, edhe shumë njerë cilët nuk kanë mundësi marë në gjami, mundën me në përcil, me në ndëgju, edhe në përmjet medjave, qofshin ato online, apo qofshin të portale. Në stuj që është të hoqë, se mas në thojnë s'ka nevoj me po gjamija të mdoja, se falin për shpise. Po, falin për shpise, si do mas i shkon për shtatit, ashe hanë pazari edhe me Covidin. Ja, mirë, mirë, ka hoqëa, po djeni se interneti ma mirë, po në gjami. Mirë, po si do që tjetë, si do që tjetë për neve është me të vërtej një mundësi e artë edhe kjo mundësi duhet më shfrytëzu, ku do që t'jemi. Një prej arsyeve që Zoti ka dashtë që unë t'jam, do të thot, i përcjellum prej shumë dashamirëve tonë, është që unë mirëna me pajtime, mirëm me përafrime, me ndërmjetësime, ja u lecoj njerëzve brengat edhe halët dhe dërtet e ndryshme që ata i kanë, e mbi gjitha është një plagë, do të thëja është e për cilë vazhdimësi që 100 vjetë popullin tonë, edhe dikush mundët më më thonë, a thu valë pësa ka nevoj tashtë mire me pajtimin e gjaqeve, për derisaj në kryu vitin 90 në kryu me plakun e urtë shqiptarën të në qetën, e shumë e fështë të vërtejtë, se në atë ko njerëzit kam pos një motiv shtesë për mu pajtu, për shak se ka qenë presjoni, pushtusit, Serboslav. Frika nga similimi. Po, shumë është të vërtejtë. Mirë po tash një po pajtuomi për të ndërtu shtetin. Deri djemi pajtu për të bo shtetin, tash jemi të vonë mund maksimal dhe kontribut këtë drejte me gjithë njerëzit e dashamir tjirë, që t'i pajtojmë i popullin tonë dhe t'i lirojmë nga një barë e cila veç vetë është shumë e rëndë. Nëse dy familje binë një bela, dije valën se na kemi obligim t'irt me vrapu për t'i pajtu. Për ndryshe, nëse nuk arrim i pajtu, do të me katojmë i pastaj edhe na rethi. Po thua dhe na ojmë gjinojnë, a? Valla dhe neve na bjen hise mu godit prej mëkateve. Nëse nuk dojmë
mundësi ose ndonjë mund për t'i pajtuar. Sa është e mundshme, para se më bo fesati me mujtë më ndërmjetësu? Po, ka rështë, ka rështë. Me pas dashni, jo mu përla. Na nuk kemi qarë që thotë populli, ose kemi mu dashtë, ose kemi mu zhdukë. Kjo është shumë e vërtet. Është natyrë njerëzore. Është natyrë njerëzore edhe është ligj hyjnor se njerëzit nuk kanë mundësi me mbijetu sfidave të kohës, pavarësisht çfarë do rrethone, që jetojnë ata nëse nuk respektohen me zveti. Nuk ka kusht ton me besu njëjtë, nuk ka kusht ton me fol njëjtë, nuk ka kusht ton me menu njëjtë, sepse Zoti kalon njerëz të lirë. Përderisa kalon të lirë me besu, atëherë pse nuk kanë të drejtë edhe mu shprehë edhe me menu edhe kështu me radhë. Po, lema ta bëj ka herë ka pyetje, jo veç përgjigje të po na na mësu xhamoti me nanguti. Ti po na ti kur tu lësh si lemet vet, po i kallzon vet. E po për shkak edhe vendit dikton. Ti shumë bukur the. Se është xhamia, edhe është vendi shajt, duhet me respektu. Po, a diçka është e mirë anket këto? Që po m'pëlqen ti, që po mirësh me probleme të prekshme. Dhe më thonë tha me pajtime, me raste sociale, me ndërmjetësime, jenë këtë sene që preke, nuk jenë sene abstrakte, shpirtnore, se ta të shpirtnore e është sa një mjemi një mundi ku i shpirtnore. Po gjithmonë ka basë për mashtrus të shpirtnore, shka për du më thonë, jo ta shkryu në hajmalin, jo të ledzëju në kuran, jo ta bëju në këta, jo ta bëja ta, ati nuk e dija mundesh, këto që to pëmpëlqenë mu ma shumë. Po, pikrisht feja jonë islamë është një fej e cila nafton të gjithve që ato të uri tona cilat ne i besojmë me i zbritën në praktik. Pra ndaj edhe kuptimi metodologjisë besuarit në pejgamberin tonë a.s. o shumë është interesant se ai është njeriu mëj veçant i njerëzis i cilin Allahu ja ka besu mesajën e ti për të përcjell tek njerëzit. Por nuk ka qenë detyrë e tina vetëm për të përcjell, por ka qenë edhe shëmbulltyr e tyre, ka qenë mësus e tyre, edhe për të zbrit, për zijet me njerëz, jo të regon zgjidhjet e problemeve, i udhëzën ata, ju ndihmon atyre. Tek e fundit ka qenë njerëzor, nuk ka qenë si fe tjera që shpjegojnë që e ka pu djalin e vetë, e ka pu. Ja, absolutisht ato nuk kanë bazë, si mbas konceptit ton fetar, mirë po, për këtë arsye ne jemi të interesum popullin ton, ta shë rolin e hoxhës praktik. Edhe ne kemi edhe hoxhëllar të tjerë, cilët në ashtu edhe kanë kaluar në amshem, edhe sot ka evidencë që janë gjallë, edhe të gjithë ka pak e ndihmojmë, sepse kauzat tona, qofshin kombëtare, qofshin fetare, me një njeri nuk kryhet, me një lule nuk qelë pranvera. Por duhet të gjithë të ndihmojmë, madje edhe është parim fetar, thotë Zoti me Kur'an, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, dhe ndihmohuni në veprat e mira, bamirësi, e në devoqmeri, kurse si në veprat e këqia dhe të nëveritura. Sepse ndihma mund të jetë në dy lloje, tjetë edhe e mirë, tjetë edhe e keqe. Se dituria është edhe e marë, por është edhe shtrambër. Por rreziku potencial është kur një pjesë e njerëzve nuk e njohin islamin, edhe ilaçi për ta është dija, si kur kishin pranu me marë valën, por problemi se mendojnë që ignoranca e tyne është vetë dija. Këtu pastaj e tash aty apajtohem, aspajtohem na aty, po tash na dy kem konflikt. Po tash kjo është mejdan për plasje argumentesh, unë lypi dijen, unë lypi dijen, po s'mundesh po më thoni një rand nëse unë bëj pyetje dhe spajtohem me teoritë të tua. Ja, absolutisht, nëse te na vlen tash të më u thon, fole mosh më mendjen. Po dhe. E po çysh ka mundsi kjo? Nëse është qëllimi i mirë, edhe për i pyetësit, edhe për atë i cili jep, mendoj që qofse du... folim hoxh për diçka hyjnore, e kem shumë të lashe me u bind me njëri tjetrin, sepse ka argumente, unë e di, po gjithmonë kur janë hyjnore dhe shpirtënore senet, ka hapësirë për me thonë unë ty jo s'është ashtu. Po vetë se nuk janë të prekshme. Qysh kanë thonë me prek, me po. Por po për këtë arsye besimi po, e lund këtë rol, sepse nuk i thuhet diçka çka e sheh dhe prek besim. Jo. Andaj, këtu luhet roli i imanit na thojna dhe i besimit, se nuk mjafton besimtari për shembull vetëm me njoftë Zotin, por duhet edhe me dashur, duhet edhe një motiv. E çton domethënë unë pse më thon unë besoj Zotin, kur unë më thon unë e di Zotin. Po ti e din Zotin, e njeh Zotin, edhe e beson Zotin edhe nuk ta kontestoj unë këtë. Mirë, po më varet sa e respekton Zotin, sepse shumica e njerëzve thon unë e du Zotin. Po, a thu vallë, ti e don Zotin, por
më të vërtetu dashuri jote ndaj Zotit duhet mu praktiku so e ngon Zotit, so respekton pa, pa Zotit. Pa njështë të hoqë, përmes hoxhallarëve ose përmes njerëzve tjerë? I dashurin. A kena me dhonë llogari se cili veç e po, e vërtet, mirë po, o shumë është më rëndësi se njeriut nuk i mjafton, e vetëm e thonë unë e një Zotin, por duhet edhe një motiv shtes, po shprejna zhargonin e pleqve të popullit tonë, duhet një itikat, duhet një bindje, e cila e leviz këtë besim. Itikadin, a ke po qëtë njërin më nxes, edhe bën jetë me falë namazën e sabahit. Pa më varse se është shumë ftoft, edhe gjumi është shumë i ambël në rjorgan, edhe njëri ju e merë guximin, edhe maj furtë është aji cili, ju aji cili e bën fitnesin edhe që në ato për mi zhvillu muskujt e ti, por aji cili arrinë në sabah me hikë, atë plafin e ti, ose atë mbulojën e ti, edhe mund ngrit nasi kushte, mu qu, ma dje dhe me dalë për shpije, nashta është edhe koha atësartë, edhe del edhe shkanë gjami. Qka është aji cili e ka leviz besimin e ti, cili element aja është një vepër e zemrës, e cili është bindja, edhe dashuria, sepse gjithë i badetit, adhurimi, ndërtohet të ndri shtylla. Shtylla e parë është dashuria, shtylla e dytë është shpresa, që pleqet apo zhargoni popullor thonë me post i myti, edhe shtylla e tret është frikë respekti ndaj Zotit. Respekti po, frikë se kësha qurët. Ja po, se na kena edhe gjehnem. Po, kemi po, pëse më jututën kur du më bo djallimin. Ja po, duhet më jututë sepse njeri ju ka nevoj këherë për një gjobitje, po shprej në kështu në kuptimin figurativ. Që fëse bo djallikesh. E ki parasysh, po, na imi njerët të ekspozum para rëzicjeve të ndryshme. Gjithmon, po, sepse si kemi dorë. Përkrym, po. Po dhe për nuk e nuk na kryim punë veç inkurajimi, duhet ka pak edhe kërcënimi, kjo është dietë reale dhe gjatë jetës në përgjithësi. Po që ta elaborojmë fjallën besim, po, ta elaborojmë. Unë e mendoj që fjalla besim, mendoj tash, që fëse spiguat për gjuhës, po, besim është ti duesh me besu diçka kur dyshon. Ja, në... Sepse që fëse, që... Për shemëm, unë nuk e di që ka mas shati muri. Po, vërtet. Edhe që fëse unë e di që ka dishka, unë e thomë unë e di. Për shemëm, unë e di që egziston Zotin, unë thomë unë e di Zotin. Unë e di Zotin. Po nëse unë se di edhe kom dyshime, unë thomë unë besoj që është Zotin. Po nuk është të mjaftushme, vesh me thomë unë e di që egziston Zotin, po, se nuk është të mjaftushme, vetëm kjo. Se Zotin ja, nuk ka kërku prej njeriut që njeriu ta besoj Zotin vetëm krijuës. Sepse njeriu vetëm me intelektin e tij dhe me mendin e tij nuk ka çare parë të një përfundim se duhet me besu se ky univers e ka një krijus. Mirë po, kërkesa e Zotit ndaj njerëzve është halo ma e madhe. Për këtë arsye ka dërguar pejgamber. Po shumë simpatik live ti kështu se po, aty për natut ka pak. Atje po jututi, për këtë arsye unë mendoj që duhet ka herë me ardhën xhami, më po live atje. O shumë ma interesante. Po dhe po s'pë na bjerë rruga, shmesh. A në vesh kur të ftoj, besoj që nuk kemi refuzu ftesën. Vesh mos më piskat atë. Edhe kallëzoj xhamatit tonë se thonë, këtë xhamatit thonë çfarë pisi që ke valoni gjatë për bën kësi pyetje të vështira e më çe kallëzoj që pa u bë çto pyetje nuk i bën përgjigje. Unë jam shumë komod edhe nëse rastësisht nuk e di se edhe unë jam njeri. Kallëzoj që jam djalë mirë. Unë jam njeri, muj me gabu, muj me aqëllu, muj me ka herë edhe me ngrit tunin. Qashtu po kam qefë, po ka herë të piskat. Mirë po me piskat, njerëzit të mnjofin, e ki parasysh, kush do më mnjof të mnje, mirë. E falë Zotit që ne jemi i të interesum me kompletu gjithë atë përpjekjet, jasht zakonshme, të njerëzve tanë që me iftu njerëzit në rrugën e pastër, në besimin e pastër. Edhe shumë është interesant se Islami nuk ka monopol, nuk është monopol i askujt, po më prun e askujt që me thonë ti hin, ti mos hin, dhe me thonë këta që patën që u mundun me bo kalifatin edhe me bo ata, ka ndash me kryu monopol? Ata ishte, Allahu Alem, Zotit dhe në mas mirë, ti ishte një eksperiment i disa, dhe me thonë, forcave të erta që mundun edhe ti kesh përdorë në disa njës. A ke që e monopol? Që të i kesh bënë, kështu zbënë, ashtu zbënë? Absolutisht, feja shkon me bindje. Edhe kryre obligimeve, në thamë, do duhet tjetë si rezultatit dashuris në daj Zotit. Dashuris, jo veç i frikës. Edhe i frikës, edhe frikës. Edhe po, jo veç i frikës. Po, gjithsese. Se që një qapi marrën vish për shkak frikës. Ja, absolutisht. Na jetujmi mes frikës, respektit, dashuris edhe shprejsës. Sepse unë jam i bindun se aj i cili e lutë Zotin, e kërkon Zotin,
edhe e ndihmon vetveten e tij për të rrugtuar drejt kënaqësive të tij, nuk lën Zoti një njeri jashtë rrugës së tij. Me kusht ti më kon interesum për Zotin. Pse? Pse Zoti s'ka nevojë për ne. Na kemi nevojë për Zotin. Zoti është i plotfuqishëm, është i gjithmonshëm, është i gjithdijshëm. Allahu Dhul Xhelal çdo ku njeriu e pranon. Allahu Dhul Xhelal kur njeriu derë nuk ja ka mbyll. Përveçse nëse lind dielli në perëndim dhe perëndon në lindje, që është një prej shajeve të mëdha të kiametit. Prandaj për këtë arsye njerëzimi do duhej mos me prit këtë kohë ose edhe na e shprehemi atë shprehjen e njohur fetar në gargarën e vdekjes. E ki parasysh. Kromza vdekjes. Po kromza vdekjes deri atë moment. Ajo është çinta sekundit, mirë po Zoti njeriu e pranon gjithmonë dhe është gjithmonë me Zotin. Madje nashta nuk e teproj me tregu edhe një hadith kutsi, cilin thot pejgamberi alayhiselam se ka thonë Allahu atij kufshum fal që njeriu e ka para vetin Allahu, nëse njeriu synon me shku ka Zoti. Zoti është para ti. Por nëse njeriu fillon me ecë ka Zoti, Allahu vrapon ka njeriu. Shiqo madhështinë e Allahut ndaj njeriu, sa e bën njeriu. Mirë po apo vren në këtë citat shumë është interesant, po fillon prej njeriu. Pse? Për më ia bë me dije njeriu se ti ke nevojë për Zotin e jo Zoti për ti. Po edhe te ti ajo dashnia ku pritet pak më shumë me fulpi rrit edhe zonën për të hapur mushkënit. Absolutisht adrenalina. Po lëvizë adrenalina më shumë. Hoxha i nderuar është edhe pjestari i UÇK-s, ka mbet edhe invalid për i kohës luftës, pak vetë e di, nuk e di pse, po. Ndoshta ki spjegu në misione tjera, nuk ka nevoj me spjegu dhe janë asë të rështë. Me 10 herë e kom të regu, kështu që besoj që te me konsumu me... Ska nevoj, vish me kalzu. Unë mendoj se kjo është shenjë, kjo është një shenjë, edhe vala valën dije ma shumë kam dur proteza se kolore në shtëpe. A ki proteza? Mirë po nuk e barti. Jo për diçka, por një prej qëllime pëse nuk e barti, kam dëshirë mi u tregu njerëzve se kjo është shaj prej luftës cilën do të thotë ka kalu kjo popull, edhe UÇK-ja unë mendoj që është një ndër projektet më të shenjta, më vendimtare, më të lartësume të popullit shqiptar. Popullit shqiptar që 140 vjetë, prej vitit 1878, po bo 142 vite, e deri me sëtë nuk ka projekt më të realizushëm, më paqësor, më vendimarës, do shta me përdur dhe një fjallë, më vendësës, po thash mos po rrejnë dur trokitje, pas e vetë vendosja. Më vendimtar, nuk ka vetë vendosja, nuk ka prone vetë vendosja. Ja, qëllimin e pata se, do më thonë, është projekt gjithkombëtar, shumë, aq është paqësor, sa që me të vërtet bashkësia ndërkombëtare në veçanti, BE-ja është tuna hinë hak me gjykatën speciale. Sepse, është tuna e munu me na ndiku edhe me na ndru rolet. Fajet i kena pak vetë. O, valoj, pak hizmetin, pasha zotin, pak e kanë bo shqip falcit, që ndamartë t'yne e kanë përzi gjakun me gjak slave. E ki parasu, këtu pak nështë aduk në pak ekstrem, mirë po bëhu mësë i bindun, se nëse një popull nuk ka histori, aji nuk ka të ardhme. Është fakt, që është... Andaj, unë mendoj që duhet me respektu historinë të unë, duhet me dashtë, jemi popull që është bo zullëm, këta e luftë është bo në vatanin të unë. Qepse njështë të gjallë... Ne nuk kemi shku valën në Serbi për me kry asë një aksion, për ne kemi bo aksion për mbijetesën të unë. Fakt. Edhe, si kur mësë ishte iniciativa e komandantit të unë legendar, gjithë ma ta bura tjerë, të tjerë cilët kanë vonë mundin maksimal, unë jam më bindun që asë fuqit e më dhonë kryu me SBA-t edhe NATO-n përgjithsi, nuk ishin me marrë ato sulme kundrejt regjimit kriminal serboslav. Pra ndaj, unë mendoj që mas 21 vite, po 22 vite, po bon, nuk ja kemi pos bërq komunitetin ndërkomtar me na bon këtë padrejtësi. Qepse njëri ju nuk është hynur, është qenje nga bushme. Që për shka, shijet në këto. Mi po neve puna përseritet për vlo. E kanë reziku jetë, nuk e kanë dita dalin gjallë, kanë hinë luftë, kanë njësë luftën kunder forcave shkijeve, edhe me një herë masi kanë do shlimi, disa për tyre edhe pse kanë reziku jetën për para, ta shenë që kanë vje dhe kanë bojë gjithë shka dhe kanë kesh përdojë që ato. Disa për thonë. Edhe pikesh për shkak që atënve disave, gabimtarve, ta shë nëjna ka thojmë, po me katarve, na po thojmë që po një losët këjtu që këja. Shalla do zotë nuk kom qefë mu një losë këjtu që këja. Mirë po... Unë ndoj që mas 20 vjetëve kanë me thonë si për shkijet që thojnë,
në Bojsha Pavković, Çukoni pari ushtrisë Jugoslave, Miloševiqi, Milutinoviqi, dhe më thonë njerëz, edhe pse në kohën institucionet kryesore nuk përmenden me emën, sot mas 20 e sa vjetë pëtojnë, kanë bo njerëz të caktuar kriminel, kanë bo krime lufte, sot i ki mirë me Serbinë edhe Amerikën edhe Turqinë edhe kretë vendet tjera. Po besoj që edhe na nuk kemë kohën të një losën. Inshallah, mirë po, nëse të na flen uje, të ta nuk flen inteligenca dhe akademia shkenca fëtyre. Ata janë të punu në vazhdimësi që neve me në paracit gjelat dhe atë me paracit viktim. Po harrohen gjithë ato viktima, përmi 1432 fëmijë janë të prejmë, të masakrum, të vëram, përmi 20.000 gradë dhunu me bia tona, edhe mos flasëm për një infrastrukturë të shkatërume, 218 gjamije janë të shkatërume, përmi 15.000 vetë njerëz janë të vramet zhdukun, halo 1600 e sa veta i kemi të zhdukun, prandaj këto janë fakte që flasin dhe në të ditë është dashtë të formohet një komision edhe të apelohet. Fajti kena na. Po, kemi hise, mirë po deri kur të vëdësohet këj popull, të lutëm. A, të folim pak për ty, Hoxhë. Pa tjetër. Ta din njës për... Je i martu një ki 3 djemë. Po. Me ymër, me jetë gjatë. Amin, amin. Adhe është ka është interesant që 3 djemë të kanë linë 3 kontinente të ndryshme. Shumë e vërtet. Allahu ma ka falë Omerin në Medinën. Medinja është në Arabinë Saudite, Arabia Saudite është në Azinë, jugë përëndimore. Pastaj Salahudinin ma ka falë Allahu në Kajro. Kajro është në Egjipt, Egjipti është në Afrikë. Adem Jasharin ma ka falë Allahu në Kosovë, Kosovë është në Evropë. Emni një rinjit Adem Jashar. Po, Adem Jashar me shumë krenari, shala zoti. Emni një eroj. E vlatë. E këta dy tjerë? Ky është hero Salahuddin Ejupi, është hero i besimtarë i muslimanve, i cili ka udhëheq luftrat e muslimanve kundrejt kryqëtarëve para 1000 vjetë. Kryqëzatat, që është e një orë në histori. Kurse Omeri është njëri prej shokve më besnik pas Ebu Bekrit, sahabë, i nderuam dhe shumë i respektuam, i cili është, do më thonë të Omerin përmbledhne edhe Shehit Lëku, edhe Sahi, do më thonë, shoqërus i pejgamberit. Do më thonë, 3 djemë ju kënë gjitë emnat e herojve të ati vendit. Po, të vendit ku kanë lindë. Vendit ku kanë lindë herojve. Të herojve. Vajzë nuk ki? Je nuk kam, shumë kësha posë qef, po kjo është dhëmë ti e Zotit. Po, qëfse ki nërman me bo nej vajza, përmendoj nej herë, shko në Gjermani me jetu me punu, kohë dhe aty, janë gjithë temni në Angela Merkel. Unë mendoj që duhet shqiptarët, neve nuk në arruk me prodhu Mercedesin, por mendoj që për shofera kishëm me dhonë kontributin e mirë. Pra ndaj dhe i thrasë popullin tonë që fmit e tonë t'i martujmë sa ma herët dhe të bojmë i fmi sa ma shumë, se a kemi bërqë. Ekipra si shqiptarë duhet me rritë numërin e natalitetit, edhe të njëjtë në ku duhet me eduku këtë natalitet, duhet këtë natalitet me rritë, duhet me eduku, me studiu, na kemi nevoj tash patriot i vërtetë, sa të është ai cili i edukon fëmijët e ti, i udhëzon ata, i shkollon ata, si kurse 97, 98, 99 ka qenë patriotizm për ju bashkangjit aradhëve të UQK-s për ta mbrojtë nderin e popullit tonë, së të është patriotizëm me hapë një vend të rritë punës, me i dhonë një prosperitet popullit tonë. Pa jo të lefar vendet punës? Po, vendet mire. Vendet mire, jo të haramit, drogës e konsumimit rakis, e punëve të pista, jo, në uzubila. Dhe i bëduhet më forë, sa i pëtë të i kumë qelë, valla o një qënë vende punës, a ki qelë të natë zezat? Ajë, po, të natë zezat, leta din që është të i bo zarar poplit vetë, edhe unë mendoj që pak me mendu, seriosisht kishtë mu të rikë, do shta me thonë, prej këti aktivitetit keqë. Në është ashtetit duhet me animu, për shemë të qysh... Po, për qysh animojnë disa aksione që me të vërtet është për të përshëndet. Për të përshëndet, mirë, po ma shumë është edhe roli tjetër edukativ, që na e kemi obligim me largu prej zemre. Onë nëse ta largoj ty birën apo rakin prej tavoline, e nuk arri me ta largu prej zemre, ti e vendos me diska tjetër cilë është edhe marandë. Pra ndaj, qëllimi jënë është për ti eduku këta, edhe për t'i udhëzu këtë popull, për t'i drejtu, edhe jam i bindun që me emrin e Allahut kemi me gjithë gjutë për bashkët, sepse Evropa, do më thonë, ka shumë popull, shumë nacionalitete, edhe ne jemi një popull shumë i veçantë, me disa veqori shumë të veçantë. Dhe në nuk kemi nevoj asë t'i servilizohemi asë kujtë, po t'jemi vetvetja. Mas po këti, ne jemi vetvetja. Pra ndaj, na kemi nevoj... Na kënë të tjekën keshë, bërë. O, tjekën keshë, o, bërë, po, mirë po, me gjitha të, duhet me posë kujdes, sepse jemi popull, numërikisht pak,
edhe dukurit negative mund më na glabru shumë, edhe runa zot më me rreziku edhe të qenurit ton si shqiptar. Të ardhmen më kon të part për shumë sene. Që tash po jemi në shumë sene të part, po se dija i lehen feja ato. Nëse në punë në gjuhë do të portën në boks, çështu po më rre për sportet, domethën individualizmi tani është shumë është i theksuar. Për këtë arsye po humbim ndeshje futbollit. Se domthon lojën kolegiale se ke marrë dorën topit ala veprimtarin ndoqet UEFA pritë më shumë për ne Allahu nëse kjo është lojë nuk ka gale mirë po sido që të jetë na nuk duhet me rreziku të ardhmen e të ndritën a thu vall pse sepse nëse nuk ka bashkëpunim edhe nuk ka bashkërendim edhe mungon disiplina atëherë karrika tonë nuk i nxan për vend po po a Ma mirë ma keq që jemi kampionë në boks për shkak. Ja, unë mendoj që është mirë kjo edhe inshallah. A lejon feja boksin? Po, feja islame ka një qendrim pak më rigoroz në këtë drejtim. Po. Mirë, po si do që të jetë ka hapësirë për ka hapësirë, a dhe qysh? Unë ka herë i them disa bokserëve nëse del në ring me ndonjë shka, jep janë një shtyme pak më shumë sepse je i më shumë i motivuar ndaj tyne. Nuk po thras për urrëtie. Po dhe jo, gjuha urrëties nuk guxohen se as feja se le. As feja nuk e le. As feja nuk e le gjuhën e urrëties. Ë, po kthehem te pajtimet? Patjetër. Pajtimet e gjaçeve je i njoftun për këtë punë disa herë kanë rastet, po po shfrytëzojnë mirë edhe medialisht ato. Valla, është për ty është mirë se po bëhesh më i famshëm, që po bëhet pajtime gjaçe, po të njëjtën kohë dhe po jepni farmacie të tjerëve një farje hone e mirë pozitive. Kjo është rasti i fundit kë po, që fali me telefon gjakun. Po. Kjo është pajtimi dhe për afrimi dhe falja, unë mendoj që është një virtyt të cilin ai i cili e posedon, ai është një ndër njerëzit më të veçantë. Ai që fal, ai që fal, përveç që është njëri vizionar, është edhe njëri i mençur, barrën e problemeve nuk ja lën trashëgimtarëve të tij. Ana mirë me pajtime për shkak se populli shqiptar ka pas njerëz që janë marrë edhe më herët, unë përmend edhe më herët, po. Plot hoxhullar, madje shumë është interesant këtu nxirrët edhe del në sipërfaqe, shumë është interesant që me tregu për tolerancën ndërfetare. Tolerancën ndërfetare. Ndërfetare po. Te na se kur ka qenë në pyetje te Verat e Lukës pajtimi i gjatëshëm në vitin 90-ta që kalon brejsa shumë jashtëzakonshme me qindra gjys milioni njerëz në kohën aty. Po kam prezantuar me qindra, mia, gjatë që kanë filluar u pajtu. A pe aty të kështu me radh, kjo tregon se shqiptarët me shumicë absolute janë musliman, por të njëjtën kohë ka përcjell një mesazh shumë interesant se plaku i urt ato në qeta i besimit katolik, ja ka mundsu shqiptarët besimit musliman, madje edhe hoxhollar shumë prej tyne që ja kanë dhënë mundsin, edhe ka përgatitur ska shumë Antoni krejt me Vacanton me i bokët. Po kjo ka përçu edhe një mesazh tek Bashkia Ndërkombëtare për shkak se pushtuesi serboslav është mundu që me thonë se këtu ka zhvilluar ekstremizëm islamik, këtu ka fundamentalizëm islamik, ku ta dijone, mirë po me kët hoxhollar të mendoj se kanë qenë vizionar edhe janë për të përshëndetur edhe duhet më shënu kjo në historinë më bashkëkohore kjo tolerancë e cila është e rrallë të gjindët në popuj tjerë, të gjindët në popuj tjerë. A, existën që e tolerancë halo? Po, me gjdo kusht na kemë... A, u ashtë përsu pak gjuha ma? Ja, unë ashtë, valoj nuk për e bëj loj kanë këtë drejtim. Valoj pak ma cert i nabu? O, pak ma cert, nëse dikush munohet me keqë përdur, unë mendoj që o gjëllor do t'jenë gardian tolerancës, sepse na me përmith soj tolerancë, na të regujmi karakterin dhe kulturën të më fetare, para soj qytetare. Edhe une, për shembull, nëse dikujt ja du një mirëqenje të mirë, edhe është i sigurt për gjuhës tëm, për dorës tëm, për zullumit tëm, unë mendoj që arriti kënaqësinë e Zotit tëm. Edhe të regoj para se gjithash kulturën e Kur'anit tëm, edhe po, traditës profetit tëm, alayhis salam. Po, po, një farë gjuhë ke do vjetë. Por shpeshherë edhe fryhet prej çarçeve të caktuara, prej forcave të errëta që i quajnë e që punojnë vazhdimsi. Prandaj janë burra këto të cilat i thonë ju, qofshin atë besimi tjetër, por qoftë atë të besimi jon. Na në vazhdimsi kemi me rujt edhe kemi me lujt rolin konstruktiv këtë drejtim. Jo për t'ja boçefin dikujt, por kjo është e natyrshme. Është diçka e natyrshme, kjo është vet Islami. Kështu na mëson Muhamedi alayhis salam me sjelljen e tij. Ne përdor në hoxh forcën e tij në herë.
Në qëre, masi ka gjematin edhe të folë atu, gardian hoxha, po, i imponën mënimet e veta. Hoxha, hoxha është njeri, si kur çdo njeri tjetër. Mundet me qëllu, mundet edhe me gabu. Edhe jam i bindun se nëse qëllan, ai do të merë shpërblim të madhë të Zotit. Por nëse gaban, ai do të merë dhe qërtim. Por të njëjtë në kohë, na qashtu kemi të krijum një rreth të hoxhëllarësh, qofshin edhe në aspektin shoqëror, pa anashkalu atë aspektin tjetër juridik ose institucional që ne jemi punëtor të Bashkisë Islame, që kemi një rregull edhe një rend, është shumë është interesant se na këshillojmë mes vete. Edhe mbi të gjitha, njeriu mund të më kon shumë i ditur, por mund të më mungu fetaria. Është një element të cilin na e thrasum tek populli dhe tek njerëzit ton. Mund të dikush më kon njëri shumë i ditur, po i mungon fetaria, i mungon çe dashuria për fe, i mungon dashuria për të kryer ritualet e festi. Na shta i kryjn, mirë po i kryjn vetëm ato fundamentale. Por aderuhet mos mi prej ato vijat e kuqe. Mirë po, sidoqoftë që të jetë e kërkuara edhe e lavdëruara në këtë drejtim është njeriu të jetë edhe i ditur, por të jetë edhe përmbajtësor. Do të ta përmbaj atë cilën e proklamon apo e propagandon, edhe të një të kuna që e thujmi më konë fetar. Po, gjithë me bo më bo tënë të mire që shtu fetar, këtë nuk në nëzë gjenetit të nëve. Ja, ka venë bëllë me amën të Zotit. Po, valla, atër gjenemin duhet mi mshelë. Po, valla, me amën të Zotit, Zotit ka me mshelë, si kur njerëzit të bëjshin të mirë, edhe pa dyshim gjenetin e Zotit nuk mundu njerëz me fituvesh me vepra tyne. Duhet edhe rahmetin e Zotit me synu, sepse njerëzit nuk janë perfekt. Por Zotit e lypë për njeriut insistimin, e dënë këthimin, e pranën pendimin, edhe e falë të kaluarën e ti, ma di edhe nësë është e ardë, Allahu janë ndryqën ati. Ti hoqë se tinë, po shka ta mërmenë, a ka ne hoqë që mundet më shku në gjehnem? Rreziku potencial janë hoxhëllartë për të ekspozu. Ju vetëm hoxhëllarë, por gjithë ata cilët kanë dituri edhe nuk kanë majtë vetë ata. Sepse shejtantë... Kojtja, edhe, i përish kojtja. Po, ka povesh burën ja. E njëri unë po. Ka një ta pra egoja, njëri unë mundet me largu... Një ka përzin tash ka pak me popullorë që... Po, po, pa tjetër, sepse na jemi të jetu në një, një diskurs të ta quaja, cilët njerëzit kanë hisë edhe në ligjerimin tonë, si kurse intelektual, si kurse shtresa tjetër, të gjithë jemi të barabartë, të njëjtë nuk jemi, se shpesh herë fjalla barazi keq përdoret të fjalla e njëjtë. E për këtë arsye, Zoti i Madh i thretë, ma dje shumë është interesant, a di qësh i thretë, thëtë Zoti o robrit e mi, edhe i thretë disa kategori, ju ata që jenë të përkushtum në rrugën e ti, po ata cilët jenë të rebelum për udhës ti, cilët nuk kanë lonë, o të kje që patë bobre, o krejt i thretë, thëtë la takë në tu mirë rahmetilla, o mos humbëni atë ymydin që e përmendu maherë, mos e humbëni shpresën, mirë po këtu është mirë në të gjithë, mos të lazdrohemi në rahmetin e Zotit, sepse hajtë se Zotit ka rahmetin e madhë, edhe nuk na nuk na krym pun pastaj vetëm rahmeti Zotit. Sun përzihem pun ti. Edhe çështë vetë kur pifalni do fjal bashkë kur përve puna më vështirë që pifalni arabisht aty pak më na përzini se na spidi. Po, kjo është shumë është interesant për shkak se gjuha arabe është gjuha e Kur'anit, edhe është gjuhë e cila me të vërtet secila, më thon secila fushë ka gjuhën e metodologjisë të vet. Për shembull edhe mjeksi ka gjuhën latine. Latine. Nuk kushton me ditë, po tonë besoj. Para më notë shkon gjuha arabe për shembull gjuhë zyrtare e botës si anglishtja, këto gjallarë ishin bëu për kthyse në Mekë nëse be. Allahu akbar. Shumë e interesant. Populli shqiptar është popull i cili e respekton Hoxhën, edhe e nderon Islamin shumë. Edhe fe të tjera, unë apo flasum për fen Islamin, për shkak se unë jam Hoxhë dhe jam i thirrur me fol për këtë punë. Që nisën 42 vjet, domethënë shqiptari e mbon bashkinë islame vet. Shqiptari kujdeset për xhamin vet. Për pagën e imamit vet. Prandaj na jemi shumë mirënjohës dhe respektojmë shumë. Ti e mon më an fare mirë, sepse i takon një gjenerator prafërsisht për afërt jemi, sepse 10 vjet në histori nuk ka asgjë. Gjë se si 10 vjet më i vjetër son. Po, jam më i ri. Se kujtohen po, kur e tha këtë 10 vjet shën. Po 6 më i son 10 vjet. Mirë po, e mojnë men për vitim 1989, ndër vitim 1989, për shambull, populli është solidarizu këtu shfrizoj rasti me përshëndetë shumë rëgatën, sepse ka ndonë një kontribut të jasë zakonshme dhe ne si qytetar rezident Kosovës, ju kemi bërç atyre, sepse nuk në kanë lanë mu gjynjizu para skamjes
skamja apo buka që njeriu në dert hasmet na apo në dert shkallë. Na kanë rujt shpirtin shqiptar këto troje. Po, shumë është e vërtet. Po edhe ne jo kemi kthy aty nëse kemi rujt shtëpinë tonë, vendin tonë dhe na munu. Prandaj ka qenë në ekuilibrim i hatashëm, baraspeshëm, shumë i madh në këtë drejtim. Prandaj unë shpjegoj rastin me përshëndet popullin ton i cili kujdeset për ne, edhe na është një prej rasteve të rralla sepse na që 12 vjet jemi shtet ende nuk kemi kurfar përfitimi, domethënë prej asnjë qeverie. Si hoxhollare kanë fjalën. Po. Kjo shumë është vërtet. E populli jon neve na ndihmon, na lehtëson. Kush ka fajet, këta thojnë na jemi shteti pa fej. Po, na nuk jemi shteti pa fej. Po, që s'ndikon feja. Po, feja është me dëshirë njerëzit e mbojnë. Mirë, po, me shumicina. Nuk thojnë jemi shtet atest. Shtet atest është shteti pa fej. Na thojnë jemi shtet lej. Jemi shtet i cili, unë mendoj që është dosh me thonë, këtu ka musliman, shtet i cili ka edhe katolik, ka edhe ortodoks, edhe së cili me pas. Ama shumë është interesant se popat e Serbisë morën domthon pagë në përkisha dhe manastire jo katolikt, ortodoksëm të thonë. A ki para sy? Kurse ne hoxhollart edhe pritërin ti ju. Prandaj kjo është një vërejtje serioze. Për shtetit ju. Domthon veç për bashkësisë islame, bashkësia islame vetë financim duhet. Është vetë financim nëpërmjet inkasimeve të ndryshme, edhe nëpërmjet vakëfëve që kanë lënë, që kanë lënë të parë të tan, që fal Zotit ne i shfrytëzojmë ato për të mirën materiale të ja, duhet më kohën në kuadër të ministrive të ndryshme, për shembull, në kuadër të Ministrisë Kulturës, po, duhet edhe i rresht më kohën Ministria Kulturë, Rini, Sport edhe Fe, për shembull. Pse jo? Absolutisht, të cilin me pas, po ku ato bazat e caktuara. Ashtu është. Edhe shfrytëzoj rastin që me i thirr edhe me bëu këtë apel, pse jo? A pse djeli mirë jam hoqë? Po, pse kush ka thonë një ikes? Po thom, veç në desa... është mirë tjertë me të livdu. Ha? Ja, për duhet me livdu ka herë vetën se po arrojnë njështë. Po, e tu kalu mirë desh tash. Po, shumë mirë. Nuk kem shtjellu tema, se zakonisht në misione kërë po i tiri në gjallartë, po i thojnë, e shka thot Korani për qëtë punë, e shka thot Zoti për qëtë punë, e shka ka thonë pejgamberi për qëtë punë, alej selam, e shka ka thonë kjo për qëtë punë, unë desh e tash në këto sene nuk të kum shti. So problem, dija nuk o skaj, dija o shumë e madhe, Allahu thot me Kur'an, wa fauka kulli dhi ilmin alim, në gjuhën shqipe, këtë citat kuranor, dhe me thonë, pas çdo njëri të menqëm, është një maj menqëm, ose një ditur, maj ditur, ne, dhe me thonë, edhe njëri ju i ditur, ma dje ka nevoj për njëri ju në pa ditur. Ka thonë a i menqëri, kur dalë pe i shpije, takoni me një mëtë ditur, mësoj pe i ti, edhe përfitaj. Me të nesër më ndalë, takuna me një, cili për nga dje jemi kërgjë asë një. Shkisham që nësë je pasime? Ja, përseriti. Po. E përseriti. Ose ka thonë, takuna me njëri, cili është më i pa ditur, unë e mësoj ato. Po është rreziku prej një tjetërit, një kategori, e cila, do më thonë, a je din që është i pa ditun, edhe ja re që është i ditun, ka thonë, a ditë për bëj ditë pushimi. Oqë, për dalim të temat. A me thirë hoxha, baba hoxha, baca hoxha. Që është dush? Se i thirin baba hoxha? Ti ma i se unë qësh me thirë baba hoxha? Nga respektit, nuk po më thu baba Fatmer, po më thu baba hoxha. Po baba hoxha. Për shkak titullit. Shqiptartë, për këtë arsye, e respektojnë hoxhen në emën të Kur'anit. Se është, më thonë, mësusi Kur'anit, udhëzusi Islamit, edhe me të drejt, edhe nësë është presidente ato, kryetori qeveris. Dhe më thonë, me tjirë baba është nuk bëjë kogjo keq, asë gjithë. Ja, ja, absolutisht. Une e një vetën shumë këmët, më thonë hoqë, më thonë vla. Po, vla ma kapshme, ma kështu. Po, shumë është. Vla ti, ma se du të me hinë hisë, më. A, po thua. Edhe babi thonë, dikuj du të me talon hisën, mas ne me. Si do që tjetë, na jemi vlazën dhe kjo respekt rezultën prej respektin dhe i Kur'anit. A, banë edhe baca hoqë me tjetë? Po, banë. Banë, nuk ka kur gjotë kjetë. E që halos u kry. Ha? Në thonë baca hoqë të banë. Po, dalim të temat. Lëgjë për të i që. Se ja kanë shtu edhe dy gjerë, ma jarë për në lëgjë për të. Po, bram. A vëdi shka jem të thonë? Po, shë zotin për din hoqë që i të thonë, haj me detë. A është nej parkodi, kjo lëgjë për të. Haj rahmeti zotit, o zot, që po të lutë në tukë në qilë, mos në e dridhë tukë. Mos në e dridhë? O, mos në e dridhë të në herë. O, po dridhët pasha të modhin, zot, prej gjinohve të mdo. O, vla. O, vallohi, kjo është një prej gjinohve ma të modhë që din njeri ju me abo vetë vetës ti. A shumë është interesant, më rëvloj, dashtën. Këjtë buta, krenut me parodat ushtarakve, veç të jena me parodat pederave, të legë pëtejse.
Kjo është kjo katastrofë. Ja, këtu s'kam qore për ngritë zonën, pasha zëtën e malë, që për të bëjbe, Allahin e kam dëshmitarë që ata që bojnë këto, njën të bojnë e gabim trashanik. Ata ka nevoj për spitali. Jo, Komuna Prishtinës mu qumi ato 300.000 euro asoj kategorie. Mu nuk jam t'i një në qmune. Nuk jam t'i nuk jam t'i luftu. O, dëshira, o vlo, kjo është dëshira. Nuk ka smuje, kjo që për t'u ka nevoj për spitali. Ka nevoj për mjek. Unë e sërbëj valoj, aty se se di vesh. O, bëshuja, i ka hek si smuje, thot nuk ka smuje. O, ka hek, ka me borë gjenohin para madhnisë Allahot, edhe bëshuja. Po thua? Po, pasha zëtin, se fjalla zëtit në ryshe, thot. Nuk e thot vesh Kur'ani, këtë e thot edhe Biblia. Këto nuk e thot vesh Hoxha, këto thot edhe Prishtin. Adi se dikush mund me thonë, ja, këta ekstremistat, ja, nuk ka këto ekstremizm. Këto qëllimi është me erujt ljus të njerëzimit. Zëti i madh, o valen, e ka kriju bra Ademin a.s. Pse se ka kriju edhe një Adem tjetër? Pas kriju veç edhe një Adem tjetër për të bëjbe veç ata 200 metë. Edhe mu, kush, dyjet, mu zhvillu njerëzimi jo. Pa ja ka kriju Havën. Ata i thujnë Eva, na i thujnë Ahav, na i thujnë Adem, ata i thujnë Adam. Së është më rëndësi? Së është më rëndësi? Më rëndësi është të qifti. Zote ka kriju, zote e kalon. E mas pokti, e mas pokti, po heq, neve nuk në duhej me konë kjo prioritet. Po me bëmë së mështu në ashtë, që ta në ashtë e ishim shtu si njështë shumë e mas një skavan për një tjertë. La ilaha illallah, më bërë se pasha zotin, nëse i referohemi fjallëve të zotit, ati ku fshumë falë me Kur'an, me 10 herë zotit, Dhul Gjelal, këtë ves e përmendë në Kur'an, edhe përmendë Allah të popli lutit. Po i ka shduk, vallohi ka. O vallohi ka shduk, o vallohi ka shkatru, o pasha të modhin, zëtë zotit i madhë, i ka morë, e i ka që, thëtë Gjebraili, është ato një koment i Kur'anit, një prej komenteve që më kalon brejsa dhe me të vërtej trupi më rënqethet kur e lexeket. Thët i ka morë, i ka që në alt, o të lehrat e qenve, e britma e fëmijve, e britma e njerëzve, është një në alt, e i ka këthy për mës, e i ka taku për tuke, e i ka shafot zëti, e i ka që shi, e pastaj i modhe zët, në vend banimin e ty në ka bo detin e vdekon. Sëtë quhët deti i vdekun, është mes Izraelit edhe Jordanit. Qatë konë popli lutit? Qatë konë popli lutit, edhe me plët kuptimin e fjales, o njerëz, o jek një dorë për kësaj smuje. O jek një dorë. Gogja këpë, në aty të shite mira, bo në fartë. O, Allah, aty zbohët kërgjë. Aty zbohët, aty ve gjehnemi bohët. E ki për asyshë. Pra ndaj, e lusë Allah, ndullë gjelaj me uvzu. Po, gjehnemi nuk është veç aji gjehnem që është për atë botën, është edhe pak të, ka, se edhe këtu është një gjenet. Nuk është veç aji gjeneti ati, ka thonë biri djetartë. E spikoj ke shumë bukë gjyshi jam. Po. Për gjenetin edhe gjenemin tokë, taj ke pini tramakit, tramaka i thojnë, dalin kokrat e grunit ato. Kalamoqit. Kalamoqit. Ai kalir është i grunit. Thot, pi që asaj dalin pit njëjtës, thot, do zgjedhen për më hongër, do zgjedhen për më ujtë mi shtu lozhen. Shumë e vërtet. E që ato që haen, thot, bluhen. I hypë kalli shkelma. E bluhen. E bohen cop-cop. E hinë furë, djegët, e bohet, që aty gjenem e këtë për ta. E të në bohet, e në fund të hane, e qëtë. A është që ajo, njëta? Po, këshurë vëlloj dashtën. O, shumë është interesantë. Gjyshja me të gjithë ta. Atje përmendet respekt për gjyshin tanë. Atje përmendet në një prej shenimeve, përmendet se mbreti i shtazve është Luani, edhe rrokën të ujku me gomorin. A është fusha e verdha, apo është e gjelbër? Kër shkojnë me do drejtësi të aj plesinari të mbreti, a i thëtë ujkut, thëtë një mujdet, a gomorin e liran. Masit kryet se onë, sa thëtë, e dinë thotë së është i gjelbër, nuk është i verdë, fusha, a ki për asysh. Thotë për shkak se ti thotë e ke ullë nivelin me kënë ke polimizu. Pra ndaj na po vlasu për njerëzit e mendjes, na po i thrasum njerëzit e ditur, po i thrasum dhe më thonë ndërgjegjës të ullë a nivelin, ha? Ja, nuk po vlasum për ty. Unë po i thras njerëzit tonë që mos bim viktim e kësaj dukurie negative, e cila është anti-njerëzore dhe është anti-komtare. Dëshmorët të tanë nuk kanë dhonë jetën që betë dhe bijat e tyne më kanë LGBTI.
O pasha zotin nuk ka dhon jetën, pe lyp Evropave që Evropës mos ja bojna çefin krejt, se ata neve në qof na kanë hyp. E ki parasysh, Serboslavin jenë të e përgdhel, neve jenë të na denu, neve jenë të na izolu, po veç këpëshere qysh kanë hjek ata. Vëlloj, nuk kanë guzu, fërta me tani. Dere që ta kanë pas me dalë në kom paradën, ta kishin me kjerë. Po ata dhe le të fleturujnë, se ata jenë të fleturum, pasha zotin nuk jenë të përgdhel. Mirë që se kanë bo me bicikla, pashala. Si do që tjetë, une e lusë Allahun për ti udhëzuat komunitet, edhe për të pënduat, unë i thras publikisht, edhe për emisionit tënë, se emisionim është thirrja dhe proklamimi, kthehu në udhë të Zotit. Kthehu se kena mja po shërë na, edhe na në krat juve, pasha Zotit, se kjo direkt është... A ka gjosa me pështu ata që pëse në herin kërë LGBT-u e kthejnë? A vala pa, Zotit i pranë. Këthu i falë, a? Vala i falë, Zotit i madhë dhul gjelal i falë, se Allahu thëtë me Kur'an, wa enibu ila rabbikum wa eslimu lehu, kthehu në edhe në nështreni ati, sepse Zotit ju pranën. I pranën Zotit. A ti kofë shumë farë. A do është ta shojmë. Na nuk jem me lezhë mi u kalëzhu shka është ma mirë ma keqë, po me fejë jemi të kalëzhu. Ja, në me fejë jem të kalëzhu. Po me fejë, se për me lezhë, le të bojnë shadojnë. Jem të kalëzhu me fejë, bile edhe i thrasë edhe qeverinë, edhe parlamentin, edhe ministrat, edhe presidencët, mos dolin atje se e provokujnë gjithë non shqiptare. Unë nuk e di, a kanë fëmija ta. A kanë që fëta me po njëri djallë. Ose me pos një dhëndër qikë. Ani, ani, nuk o kesh me pas njusën e fortë. A? Pas njusën. Qërë, këtu nuk o hapsirë hajgarja. Edhe nuk o këtu hapsirë... A ka, s'ka? Nuk o, ja, s'ka. O, e lash. Ja, s'ka, t'lutëm. Ja, s'ka, se është shumë qështje serioze. Sepse, na e kena obligim që t'i thrasëm njerëzit edhe thirrjen tonë, edhe ligjerimin tonë, unë mendoj që nuk do t'me na marë për keq kërkush. Asë nuk banë me na uidhnu asë kosh. Ani, ti ki profesionin hoqë. Po, pamvarsisht. Unë kam profesion me bua e gore, ta shmë se më më shelegore. Ja, pamvarsisht, se që shtingëllan, unë e kam obligim e kalëzu, edhe unë e kështu besaj, edhe me këtë besim, kam me jetu, edhe me këtë besim, shpresaj para Zotit, kam u prezentu në isë në ditë kiametit. Për ditën e kiametit edhe për atë botën tjetër. Hoqë, falim dhe dhe tash, spigimet edhe interpretimet e Kuranit. Zakonisht, unë për shemën, unë si valon, unë e besoj në Kuran, besoj edhe di, unë e pranoj që është fjallë i Zotit, po unë nuk du, unë e si unë, nuk du me lexu Kuranin me interpretime dhe me komente në klapa. Dhe më thonë, sahar që kumë lexu Kuranin, qëfë se ka pas një fjallë në klapa aty që djetari e ka shtu, unë se kumë lexu. Po në ashtë të skemujtë dhe mirë me kuptu pastaj. E kumë kuptu me temën. Mirë po ti do me thonë që njerëzit kanë drejt më përzim profesionet tjera. Jo më përzim, pëse aje nuk ka thonë... Për shambull, Allahu i madhë, Kur'an, nëse vjen dikush më vetë mu me so kilogram, so buk bohën, në nuk e di. Unë i du me respektu në vendim të Zotit cili thëtë me Kur'an ju që nuk dini vetë një ata që din. Unë du me shku me vetë buk pjekësin, ose për shambull interesën do një formullë kimi, du me shku me kimistin, ose për shambull nuk mu përzi une, se nuk jam ekspert i mjekësis, me thonë hajde ti hynë sol të operacionit edhe e ki parasysh. A nuk i ki interpretimet të ndryshme aty? Interpretimet? Aja masnej nuk ka fjallë a Zotit, aja fjallë a Zotit me nime në njerit aty. Ja, komend, njeri ju ka të drejt me komentu, edhe ka të drejt me interpretu, djetartë. Djetartë, për kështë ka tira ta? Se cili për qefet vetit? Ama djetartë, ja, nuk ka se cili për qefet vetit. Se cili njeri ka të drejt me interpretu, nësi respektan edhe regullat e kriterive, jo vetanake. A kom të drejt edhe une? Ti ki të drejt me ledzu, edhe ki të drejt nësi arrit. Unë bëva ki kum ledzu libra sa një hoxën fakultet. Bëva ki. Kamu. Së pëtëm që kum ledzu. Dija nuk ka skaj. Të marrë shemull një njërë. Po si më shku në fakultet një marrë nota. Veç mëse arroj dashurim se dija i përndxon helmit gjarpën e. Qashtu ashtë? Nëse përdorët për mirë, dë banë i laqë. Po nëse përdorët për keq është shumë helmusë. Qëfse se përdorë heqë e lenën fërgjider aty i dele fati. Dhe ka për shemë një që i ka ledzu këtë libra të fakultetit për hoqë. Absolutisht. Edhe ka një tjetër që si ka ledzu këtë ose i ka ledzu edhaj. Po. Ky ka ledzu në ashtë ta ma shumë, po ky nuk i ka ledzu për me dhënë provime, i ka ledzu për veti. Po. Pse ky me pas drejt me interpretu, ky me s'me pas drejt? Për shak se ky nuk i është nënështru kriterit vlerësur para dikuj tjetër. Qëtu për të tërës? Po, kjo shumë është me drejt. Qëtu për të tërës? Sepse ka kriterit vlerësuse. Êshtë profesionalist? Po, është profesionalist edhe
plesht kanë thonë të kalumen, i gjazet me marë, së do është licencë. Licencë. Duhet me marë licencë. Je e thirën, për sepse po, ty të kanë thonë, po, i ke ledzu mirë. Po, ty i ke ledzu mirë, i ke kuptu mirë, ta shte ki të drejtë fakulteti, a di qka është, qelësi i diturisë. Po. Nëse i përdorë mirë ata qelësa, kam të qelë dera Rup, për me hapru, me eksperu, me ecë për para. Na u pajtumë se dia nuk o skaj. Po. Mirë po, dia ka dhe regullë, dia nuk dhe vjen, po dies i shkohet, edhe dia ka regullat e vetë, ka disiplinën e vetë, edhe unë mendoj që nuk kanë nevoj njerëzit me marë dëtyrën e tjetrit, po na kena nevoj mu këshilu. Sepse, kena nevoj mu këshilu? Kena nevoj mu këshilu. A duesh me marë edhe kapak edhe po, menimet e mija? Po, e vërtet, e shumë është e vërtet. Për shambull, e kena një imam shumë dë bekum, Ebu Hanife, rahimahullah, i cili ka qenë një prej themeluzve të medhebit Hanefi, edhe ai ka qenë... Medhebi është shkollë juridike. Shkollë, okay. Shkollë juridike, edhe e ka qenë një prej dietarëve të hershëm të islamit, edhe duke ecë me nxënësat e tij, ka qenë një fëmijë të lujt me balt, me lloç. Edhe ky ka dosh me elçuni batut këtij fëmiu të vogël, pak hajgarë me bo, ka thonë ruju se tu lujt i zhyt teshat e të rej nona. Ai edhe rshet rzuhesh, edhe ai në qast, ai fëmija ka këthy imamit, ka thonë ruju ti, se përshet e na mërë qof tonëve. Shonë e po veç vetën. Aki parasysh. Shumë është interesant, thuhet se kjo imam më nuk ka thonë fetfa dikun një 3-4 herë. 3-4 ditë. Në thonë, atë shumë këshila këti fëmijut, kalon, ka qenë breslense për këtë djetarë ka shtë matë. Pra ndaj njeri unë gjdo ku, vetë më ndje modhe nuk e pranën këshilën. Ai cili thët unë i di tanat, ai cili thët unë nuk kam nevoj për kërkan, ai thët unë do më thonë nuk i nështru me asni di, asni djetarit. Ti që tështë përpajtuash me mu që ato mujnë me pas në i prapavi që ato komente? Ja, ja, ja. Na nuk varet kene, prej, a di pëse po thamë? Na nuk kena nevoj me para gjyku për djetarë tanë. Shka shëriati, hoqë? Shëriati është regullit cilin zote ka zbritë në tuk. Shëriati, ja, ndryshën për shtetit, për shtetë? Për shtetit e në shtetë? Na është aplikimi i ti për shkak rrethonave të caktuara. Edhe interpretimi i tij. Rrethonave të caktuara. Po folim ja, po flasim pa dorë zonë. Po, pa dorë. Absolutisht. Shumë është e vërtetë. Ndryshon, nuk ka mundësi me ndryshu. Pse me ndryshu? Sepse feja është një. Një është. Ka mundësi si në Arabi, si në Turki, po. Si në Indonezi, si në Shqipëri, si në Kosovë, si në Amerikë. A është lidhja e shpirtëror i revolucionit islamik ajet Allah Khomeini ai ka jap shëriatin këtë ndryshë. Po ajo është një... Arabia këtë ndryshe, Egjipti këtë ndryshe... Shumë e vërtet. Pra ndryja Osmane këtë ndryshe. Shqeqon, aja të lohi, aja është i sektit shetë. A kurse të këta tjertë, jemi të shkollës sunnite, që jena me shumë i që përvacujmë islamin, mbi 90%, edhe feja është e njëjtë. Pam varsisht që dykush e interpretan e pranan nuk për ndryshe. Nuk përbënoj pikpytje hoqë për fe për as këtë pak, asyje. As për fjallin e Zotit ja, as pak. Jam të rënoj pikpytje. Feja islame aqë është fe e të cina nuk qëndrën. Te që ato klopat të thamë, të njerëzve. Feja islame nuk është një fe abstrakte dhe teorike që asoj i mungën praktika. Si me, pastaj më orë dikush me thonë se kjo është një feje cilës i ka kalu koha, nuk i përshtatë të rrethonave të kohës, sepse kështu kanë aludu madje edhe armisht e pejgamberit alayhissalam kohën e Qureshitëve. Në surën El-Enam, po edhe në surën El-A'raf, janë disa kaptina mekase, cilat i kanë zbrit Muhammed alayhissalam duke qëndru në Mekë, edhe ka qenë fërkimi shumë i madh mes besimit islam, kryu me Muhammed alayhissalam, edhe e Ebu Xehlit. Ata kanë thonë, pse Zoti neve me na qu pejgamber njeri, e mos me na qu pejgamber melek. E Allahu ja u ka argumentu me një kundër argument i cili ja u ka prek logjikën atyre. Edhe ja u ka prek ndërgjegjen. Se edhe atë thot Allah dhe si kur ti u kishëm dërgu atyre melek, ata prap nuk e kishin besu. Kishin dy qëtërsan ma shumë. A din për çka? Pse? Sepse kishin thonë që, ja, për këtë arsye na nuk pepranojnë a fejnë Zotit, se kjo është e pakapshme për njeri. Për këtë arsye, Zotit është dosht me quni me lek, i cili nuk i përshtot të rëthonove të kujtë, diçka është abstrakte. E Zotit madh ka dosht që me dërgimin e pejgamberit, alejhi salatu selam, njerëzve me obo me dije se ky nuk është vetëm për cjallës hynë u rimësimeve të Zotit, por është edhe mësus i tyne, edhe pastaj a i ka qenë mësus i sahabëve ti, absolutisht, e pastaj ata i kanë mësu disa tjirë që ne i qumi tabin, ata tabin të një gjenerat e cila e kanë taku gjeneratën e sahabëve që kanë taku pejgamberin, alayhissalam, e tani një gjenerat tjetër që kanë taku gjeneratën e shokëve të pejgamberit, e nuk e kanë taku asë gjeneratën e Muhammedit,
as vetë Muhammedin alayhi salatu sallam, për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po mas 40 viteve të këtyre xhulefave të drejtë, që është Ebu Bekri, Omeri, Osmani dhe Aliu. Ama shumë është interesant se pejgamberi alayhi salatu sallam për këta 140 mijë shok, paraqesisht ky është numri varian, numri i këtyre besimtarëve, cilët e meritojnë titullin me konë sahabi, se duhet pa tjetër mi plesu disa kushte për me konë sahabi, e para duhet mi besu, e dyta duhet mi më taku. A nuk janë shumë 140.000? A pëse, a është pak? Jo, jo, po mënoj, po thom 140.000, ka mujtë pejgamberi. Brenda 23 vite, pejgamberi ka mujtë taku. Po i ka taku këta 140.000, se vetëm në Medinë e ndëvarosur 100, do më thonë vetëm në dinë e në të varosu 20.000, a 120.000 janë të varosu në 4 antës judhejsës arabike. Edhe këtë këta e në sahaba. Këta e në sahaba se e kanë besu, qëllim kushti ka qenë. E kanë po? Me besu, me po edhe me vdekë në fejnë ti. Sepse ka pos për ty në disa për shambull, cilët kur kanë fillu, në ashtë ka nuk e kanë fillu me sinceritet, edhe kanë lonë, kanë një këdurë. Jënë të rjek, i kanë zonë vdekja. I kanë zonë vdekja. Për tri të sotit, paka shumë si puna e Facebookut. Për shambull, faqja jemi, ka 120.000. Vetë që ja bojnë follow, edhe dikush largohet, dikush largohet. Amo, këtu, për shambull, Ebu Sufjani, cili ka qenë një për armiqve të muslimanve, edhe të Muhammed a.s. për plët 23 vite, në funde ka pranu fejnë islame, a i e tregon një ngjarje që u shtaku me mbretin Heraklin, e perandorisë Bizantinën atë ku me qendrën në Damask, ata kanë thonë Damaskus, në e tujnë atë Damask, edhe a i thot, për i shokve të Muhammedit, thot, kure pranojnë fejnë, a dezertojnë, do më thonë, po. A e lojnë, thëtë ju, përgjigjen vetë Herakli e jepë, thëtë a e dimë se këti drejtuot, e vetë e jepë përgjigjen, po. Thëtë sepse kështu është qështje e besimit, kur përzijet në end e gjakut, do më thonë, aja ona e mbrëndshme, mo njeri ju jetën e jepë, fejnë se jepë, kjo është e vërtet. Nuk thejet mo. Ja, nuk thejet mëra pa. Jetën e jepë, fejnë se jepë. Jep. Mësi ka lidhë tash pak edhe te këta gjihad që përbojnë? Ja, që janë gjendje edhe me hup jetën. Fjala, ngom, fjala gjihad është fjala më e abuzuar dhe më e kesh përdorur nëse bën me thonë... Unë e kuptoj këtë ndryshë, gjihad unë e kuptoj luftën edhe me shkollë. Po, te, po, e kjo, për mu gjihad është gëllë. Përpjekje. Përpjekje luftë është e po. Për me arrit një knatësi për i knatësive të Zotit. Më ja usil njerëzve drejtësin, më ja usil njerëzve ranin, më ja usil njerëzve dijen. Më ja pruin, më ja bë asfaltin, këtë është gjihad. Këtë kjo gjihad është përpjekje për të mirën e gjithë mbarshme. Ama këta kanë bërë këtë ndryshë tash. E po tash ka çorçe të caktuara që domethënë i kanë frikë kësaj pune, edhe ata që nuk e kanë dëgjuar hoxhën, edhe dietarin, edhe domethënë udhëzuesin në rrugën e vërtet, pastaj janë pendu, por kalon kjo pasuja. Pas ju theshin edhe hoxhallar që duhim të shkuat hemë luftuar. Jo, valla përkundrazi, kjo është një prej iftireve që ju kanë bërë hoxhallarëve dhe një prej akuzave të padrejta, edhe pajtohesh, a? Ja kurrësh, absolutisht se në vetë kam jetu këtë ku, edhe na kemi jetu. Edhe kemi jetu të gjithë, edhe unë jam një prej shumë të hoxhallarëve, cilët ju kemi thirr, edhe shumë është interesant vend se të shpërblehen ata hoxhallarë edhe janë ndeshkuar me burg. A e ki parasysh. Po veç që kem numërin më të madh njerëzve që kanë shkuar me luftuat, ja. Po na e kemi edhe jo numërin më të madh se koma, po numërin për kokë banorë. Për kokë banorë ti e thon. Na mos harrojmë edhe një gjë, se sikur hoxhallar ti kishin prik kësaj vallëje, po. Numri kish me kon 10 fesh apo 100 fesh më i madh. Po fal Zotit, hoxhallart e kanë kuptuar këtë madje edhe para shumë institucioneve përkatëse. Ai nikon lajthitje? Kurr. Hiç. Ja, ja, absolutisht. Në qatë fillim me thonë sa ka bërë. Ja, ja, na kemi përkra me dua, me lutje. Ne kemi përkra për shembull sepse çdo sistem, Asadin, po, çdo sistem kundërshtar të diktatorial, edhe sot jam. Po. Jam edhe jemi, jo veç unë, po mendoj që na shqiptarët shumë e dim çka është sistemi diktatorial, se kemi vujt për regjimit të Miloševićit. E unë mendoj që populli shqiptar i ka hoxhallart kur më të shkolluam, kur më të përgatitur, kur më sakrifikues, edhe në kohë të luftës i kemi pas përmi 120 hoxhallar që kanë qenë të uniformuar me uniformën e UÇK-s. E ka prej tyre që kanë rënë edhe në altarin e Lerisë, nëse bën me thonë kështu. Edhe domethënë kemi 37 vjet shahida, kemi të plaguar, të varrur, të përsekutuar, të dënuar, të vujtur në kështu me radhë. Po veçën këtë gjithë popullit. Po fal Zotit. Apo kjo është gjithë popullit, nuk ka qenë ardh. Mirë, po gjallar për sirisë këtu. Ja, ja, ja. Sa vëdet, që kjo është? Ja, ja, ja. Për kundrazi, na kemi qenë në shkollë, e shumica ju një në ardhë dhe i kanë lanë shkollimin, kanë ardhë dhe i kanë bashkan gjitë aradhave të UÇK-s. Mirë, po kur kemë të shkuarje në Siri, ne ju kemi pengu, kemi qenë, në mëndon, u dhëzus, amon ju kuftë mos shkani. Mirë, po, na kemi edhe një element mungesë të disiplinës edhe në familjeve tona.
Cilët janë të knasën për i prindërve me sjellet e fëmijëve tyne. Për shembull, është shumë e padrejtë dikush më ardhë edhe për një veprim të një xhamati të caktuar, të një vepre të rebeluese, mu akuzu hoxha, pse filani ka pi drogë, hoxha i ka fajët, pse graviton shtëpia e tij në xhamatin tim, ose pse dikush u fol pas meje, ose pse dikush është fotografuar me mua, edhe nesër ka lejthita, i mundet edhe me rënë kufër, mundet nesër mu bë i një feje tjetër, mundet nesër ai më kon argat i një kauze keq të shtrëmbëruar, a ki para sy e fajë. Po këto nëmi çënje njerëzore na gabojnë sa më gjallë, pa gabushëm edhe të shajt bëhen veç. Zoti po, po pa gabushëm si njerëz veç ata që desin në faqet bardhë dhe kryjnë atë detyrë. Për këtë arsye kanë thonë njerëzit, nëse dën mu ka për njerëzit të cilët janë të pa gabuar, janë ata që kanë vdekur. Kanë vdekur, po ndoshta pa lajthitur, se nuk ekspozohen ata para rrezikut. Ana të gjithë ekspozohemi. Mirë, po çka shumë interesant se në këtë rast ka pas konsenzus për xhollarëve. E çu ky konsenzus nuk është pranu mirë prej institucioneve tona. Na duhet me pranu këto. Po. Edhe madje ka pas arrestime, do më thonë, teje të spektakolare, të cilat nuk i kanë bënë derë as shtetit tonë. A di për çka? Po ta dhoni argument, sepse regjimi i nkryje me krye kriminalin Çetniko Serboslav Miloševiçi ju ka thonë komunitetin ndërkombëtar se këtu ka fundamentalista, këtu ka terrorista, këtu ka Al-Qaid, po të njëjtën këtë Grock, ata nuk arritën me i vënu, do më thonë, miqë të ndërkomtar, a njëtën këtë gratës në e bënën pushtetarë tonë. Kjo është e pa drejtë, sepse të jam veshësh tash edhe me gjykatën speciale, këto krimit të supozuara, cilat absolutisht nuk janë të vërteta, edhe të njëtën ku para 4-5 vjetë apo 6 vjetë sa u bënën me ato të rilimi se gjëja këtu, na kemi mi frigu dhe miqë tonë që na kanë dimu o vlo. Pra ndaj, du të me posë pak brevizion. A e dim pëse po gabujnë për një kajim? Ja, jepshim hapë, bëj hoqë. A e dim për qka pëse po gabujnë? Valoj, jepshim hapë, të falëshim në kështu e ju, Amerika kështu e jo. Ja, ja, Amerika në ka pështu shpirtin. Amerika në ka ndimu, edhe unë mendoj se në tri shtetën në globin e Tokës që ne ju kemi bërë sa të jeta. Amerika një, Gjermonia 2 dhe Turkia 3. Shëqët që s'na lypin borgjin, mi u këthy se bashkë. Na duhet besimtari edhe muslimani e ka obligim nërën me këthy me nërë. Po. Edhe të mirën, bile edhe më të mirë nëse ka mujtë. Me mujtë. Në Gjakove kemë thojnë, mes mujsh me të mirë, bile me të keqë mësë matë. Po dhe kjo është e mirë. E po na s'duhet me të keqë mi u këthy, se kemë njësë mi u këthy. Absolutisht. A di që ka shqiptarë plëtë që thojnë, shqiptarë po i qujë. Që thojnë, një Amerika kështu, jo Amerika kështu. Edhe a o mirë me dole e fjallë. Është dikush të i frikë kësaj pune, dhe unë po kam frikë dhe kam dro. Maje një legjeratë, që shtu të i zbënë. Ja, unë e kom majtë edhe kam fanë. Në vazhdimësi edhe thamë, së është pjesë e kulturës temë. Nuk është, dikush mundët me ma lezu që hudja po tutët, ose ka naj presjen edhe për thëtë. Për kuj më tutë? Ti e hoqë, ti e tutë është vitë zotit. O, vallohi vetë zotit. Vetë zotit. Edhe po të bëj bejt. Qëse tutë është një e ti së të të është ka mund vërë. Ja, mune dikush me na keq kuptu, mirë po në për këtë arsye nuk lo hapsir për keq kuptim. Andaj në ashtë ashtë e panevojsh me këto me thonë, mirë po me gjithat e kam obligim mos me lonë hapsir për keq kuptim. Se na e kjena obligim, ne imi populli vogël, na nuk mundu me mbjetu prej surmeve slave, pa ndimin e një faktorit i cili ka qenë, dhe më thonë, i cili ka ndërhy drejt për drejt, ma dhja dhe ushtare këtë. Për që përdoj shpesh fjallën Serboslave, mund është me thonë edhe shkija, dhe pësë është e naljume me televizion, po nuk ka ofendim, jo thonë shkija. Ja, nuk është ofendim, këtu shfrytëzoj rasin me elaboru këtë temë, në më thonë pikat shkurta, ku përdojmë në fjallën shka, e përdojmë për kriminelt. Edhe ata që në kanë bo gjdo të zezë të kjeqe këti populli, ati së mëjmë i thonë sërbë. Edhe sërbi cili është largë për i këtyne krimeve, nuk kam nevoj me një vetën keqë, pëse në përdori fjallën shka. A di shka është fjalla shkije? Shkizmi, a di shka është? Shkizmi? Shkizmi janë ata që kanë dalë prej kishës, dhe më thonë që janë shkishëru, po. Janë dalë prej kishës që ka qenë atër zyrtore, e kanë kryu këtë kishën tjetër që janë dalë, po është prej kohës Bizantit. Po, shumë është interesant. Shkije e në konë të gjithë ata që kanë dalë prej pastaj, shumë është interesant, është e përdoru fjalla shka dhe në Kur'an. Po. Ka thonë Allah në Kur'an, o men aradan dhe krife, in e lehu, ma ishët e ndanka. Ka thonë, aji cili largohet për fesë, do më thonë për ullëzimit tim, do të jetën e jetë të palumëtër, me brenga. A e ki parasysh. A tje ka përmend Allah në jetën tjetër, për shambull, do të ketë jetë me brenga shka. Pejgamberi Alayhis Salatu Wassalam e ka përmend se kur vjen me leku jep,
i shpirtin, frytit në borkun e nanës, ose do tjetë i lumtur, e ka përdur termin shka, i palumtur. I palumtur. I cili do tjetë në borkun, me brengë. Që ta dhe që ndojë për shkizë, ma shkizë, ma shkizë. Ja, na qëllimin këtu, na pastaj e përdurum për ata cili në kanë bërë zullum të jeshe. Ata vetë në kanë bërë gjithë gjithë të zezë dhe zyrtar të tyre të lartë, shtetëror, neve në thujnë shqiptari. Kush për lodhët për tabe që është në thujnë, ata në të thirë neve që është dushë për vete e ka. O vloj doshtën, na nuk kemi nevoj të bëhemi ata që nuk jemi. Na duhet jemi vetë vetëja jonë, të mënujemi për vetë vetën tonë, për atë dhejën tonë, për fejën tonë, për të ardhëmën tonë, të bashkëpunujemi me zveti, të jafrujemi punët të tona, kemi shumë sene pa i mbyllë. Po që ti ke kalzu vetën, feja vatanja pytja që mas shumë të jebojnë. E thu valë pse, sepse në tonë e dimi se nuk mahët atë dheu pa fej, edhe nuk realizohet objektivi fetar pa e pas atë dheu në lirum. Tonë e din këto, e ki për asë si shpirti kur del për trupit, ma ati nuk i thuhet njeri, në ma thonë dy komponente cilat nuk kanë mundësi. Që sa buka i ka spikon, në ma thonë si si shpirti, si një shpirt pa trup, si një trup pa shpirt, nuk është njeri. A i thuhet njeri ati që është shpirt, jo, a i tash është në një gjendje një bot tjetër, është bota përlitsis, është një dimenzion tjetër, na e besojmi, na nuk e dimi qysh, mi po i besojmi aso që në ka mësu Allah dhe i dërguar i ti, alej, sëratu sëram. Kurse trupi, me automatizm, a ke thonë, a ke po publi, thujnë, vëlla, vdëq, kur pe lonë një gjenazën, kur pe pastrëni, kur pe pregaditni, kur pe afal një gjenazën, kur pe përcjel një gjenazën, sa më rëmpjes një gjenazën, edhe emri pe ju harrot një rjutë. Pra ndaj, shpesher, disa qarësit saktume, kanë të ndu njerëzit me i bo indiferent, edhe të njëjtë në ku me i hipnotizu, adin mi largu me thonë se ju muslimant, ju besimtar nuk keni hisën në këmbë, adin ju një tjerë, duhet më konë ateist për më konë këmbëtar, për kundra zi, duhet më konë fetar, nëse i muslimant, thuj e muslimant, mësutut e vloj e muslimant, nëse i katolik thuj, a ki parasysh, nëse i ortodoks thuj e burë, se pashat modhin zët, unë e kam respekt për të gjithë, sepse feja ma ka... Mëzëm shëf. A ki për në shtatë që u e dykush të talon burqin. Po, dhe se si djetë kur. Po, se rruhet për të e se djetë, thot mëspe, mësa nëzërë fartë, s'kom që shenimaj. Po, a me nënë në herë që e ki japë në ispigim gabimisht? Unë jam njeri... A njëra në herë pishman, më thonë, pse fola që t'fjale kënë koha që shtonë? Unë jam njeri edhe ka mundësi me gabu, ka mundësi me gabu, edhe njeri u cili del para një mosës, si kur ne hoxolarë që ekspozomi para këti realitetit, sa është ndërë dhe është privilegjë, është edhe përgjëtsi. Ma dje, unë e ku ligjeroj, kam të mija, jenë ato në hydbe, apo mimberi, që i themi ne, është drejt për drejt me kokat e gjematit. Për ndaj gjemati, gjemati mund ka ndëru, gjemati mund ka respektu, edhe unë e em një vla i këti gjematit, në mon e asoj bashkësie, që në ardhë edhe pëkry një obligim për të njëtë në ku pëndegjojnë një ligjerim timin. Edhe onë shumë e pa diniteqme nëse unë nuk pregaditëm, nëse unë runa zëtë kam në sildi ekstravagante, apo runa zëtë nuk jam në nivel të dëtyres, mirë po ka mundësi, unë e kom thonë dhe gjematit tim, nëse sheni diçka që nuk është etike, diçka që është largë asoj që ka keni po prej meje, për hirtë zotit vëqë mos ma thunin në mas. Por ma thunin në katërsy. Unë e pranoj këshinë. Se nësë më të thunë mas? Ja, se aje pastaj e hupë seriëzitetin. E hupë seriëzitetin edhe nuk isha pas dëshirë që dikush me kuptu se unë e jam... A të ka thunë në herë në kush qërë se shtas pikove gabim ashtë dhe jo? Ka mundësi, dikush për shamull mirë, po është binë se aje ko gabim. është binë. Edhe kë ka ndonë. A ke thonë të janë e hoqë tjetër për koronavirusin, ushtari Allahot? Unë e këmë thonë. A u konë gabim a u konë? Jaja, për këndra zë. Gjdo gjë i cili vjenë për me nga përmejsu, Allahu thotë me Kur'an, wa ma ja'lemu gjunu dhe rabbika illa huwe. Këpër folë që shtë rabbis desa për ma përkëthen, për thama a kam shana shka. A, jaja, së të shajnë, a i në uzëbillah. Pa keshi. Absolutisht. Thotë Zoti me Kur'an, ju nuk e njeni ushtrinë e Allahot. Ushtri e Zotit është era, ushtri e Allahot. Dëmonë, se në tash e logaritëm pastaj në ashtë atë në kontekstin negativ. Mirë po midis shirë i bjene dhe hajri o vlo. A e ki parasysh, edhe për koronavirusit ko hajri. Pse, jenë lidhë familjet,
Po valloj, ko njerë që kishin pas harru që i kanë gra, e kanë fmi, e kanë vlazni, e kanë prender, se vesh të morë me jetën, pare, të munu me grumbullu pasurin e dyjes, kishin pas harru se kanë obligime ndaj fmive, kanë obligime ndaj familjes, edhe pak u afru me zveti, edhe shumë është interesant. Pa tjetër. Mirë po tjetër në ku ka pas edhe rritje të dhunës familjare. Aden, po da pse ku është ajo është edhe shirë ku është ajo është i pandashëm. Prandaj varësisht çu njeriu e kupton. Na e kemi ne një element që ne besimtarëve na fuqizon e ajo është besimin kaderin e Allahut. Khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Khairi dhe shirri mirë se vjen pi Allahut. Mirë po unë jam i bindur se ky sherr i cili mund ka godit me rahmetin e vet Zotit ka zvoglu. Ka mujtë Zotin me nasë provunive, me nëjë virusit cili ka mujtë mu përhopë jo në orë, e në ditë, në qintat sekundë. Mësme tja pa fatë asme? Mësme dhona fatë absolutisht. Po për kundra ze, jam i bindun se me amrën e Zotit, qështë në ka sprovu Zotit, edhe ka më na udhëzu, po ka më na pastru, që ata që i vdesin për i koronavirusit, prej besimtarve, jam i bindun se Zotit do t'i trajton ma veçant, ma mirë, edhe do t'a arrin gradën e shahidit ishalla. Me amën të Zotit. Të më thonë, është kjo edhe kjo për kjo është pjesë. E koni të mirë, edhe pse në vazhdimësi mirë është edhe... Kemi obligim u balafaqu me këtu. Edhe në vazhdimësi, sepse shpresh herë njerëzit e kesh përdorin të mbështetërit në Allahun. Rinë gjithë ditën, thonë, ha, qështë ka shkru Zotit. Jo, marë vlajdo, është të në duke mundu. Tha që gjatë koronavirusit edhe u rritë. Dhuna në familje. Po shumë e vërtet është. Po, ka pletë raste që burri pa ankohet, po thotë të ka regrujat. E ka regrujat. Tap të flirë në rabosht kësë. Po, i pasha Zotit, po du të mi morë me të mirë, se ta shë drejtët e grave. Po. E ki parasysh. A i ka Kurani që të drejtët grave? Po, drejtët e grave të Kurani janë shumë është interesant të ndërtu me përmbi respekt. Jo përmbi interes. Ka dalim. E njësoa 34. Po. Allah i madhë... I kom një gju përkëthimet anglesht. Po. Në këmë ledzu përkëthimet bosnjakisht, sërbisht, shqip dy verzionet, nësë një unë nuk përkëthejhet njëjtë. Po, shumë normale, se gjutë dalojnë për njëra tjetërës. A ke po edhe në filma të kushuntët, e përkëthejhë dhe përshtatë. Edhe përshtatë. Duhet e me përshtatë. Atër, ku ta përshtatë, nuk kamo fjallë a Zotit. Ja, e është koment i fjallës Zotit. Që ne përmet ati komentit, ne ven ashtu e dhja. Qore, mos e harra, pa koment, edhe pa dhje, pa spjegime, pa shtjellime, pa elaborime, nuk ka rrje dituria mirë fëllë. Qa është të është, po nuk është fjallë e Zotit. Fjallë e Zotit nuk është ujnore, mo. A ki për asuj, për shumë, ujnore është Kurani. Aktet ligjore, për shumë aktet ligjore. Po të kuptoj, po. Ka gjykat kushtetuse. E cila bën interpretimin. Këta e në djetarë. Po e shajt është kushtetuta, ajo që zëndryshan. Ajo që nuk ndryshan. Mirë, po kushtetuta është njërzore, nuk është hynore. Po veç vjen një gjukas tjetër, thot, valaja gjukat si tjetër i kushtetutës, ka thonë që qështu ledzohet, thot, a qështu ledzohet. A, ma për këtë arsujë është njëri ka maru ato. Njëherë kanë... A fjallën e Zotit nuk ka mundësi, këto është sfida. Po që ti interpretimin të thamë. Kuj vyti ashimit e interpretu ndryshe, që kjo është, po thomë, se unë absolutisht 100% fjallin e Zotit dhe marë fjallin e Zotit. Na duhet me pranu. Edhe na jena të obligum, për këtë arsio është Islam. Fjalla Islam nuk rrëdhë veç për fjallis e selam, që do më thomë pache. Po fjalla Islam rrëdhë dhe për një fjallet tjetër, e cila është halo ma interesant, edhe është halo ma gjithë përfshirëse, rrëdhë për fjallis El Istislam, që do më thomë në gjuhën Shqipe, në nështrimi plot krijusit gjithësis. Allahot, i pljot, a ki parasysh. Neve, na kena hapsir për ta elaboru, për ta shtjelu, por normal brenda kornizave cilët e kanë bëhë djetartë, edhe ato kanë gjetë përkraj dhe mbështetje prej shumicës absolutet të muslimanve, që na e quimi El Ijma, apo në gjuhën Shqipe i thuhet konsenzus mes djetarve. Për shambull, namazi, i cili është pesku, deri në kiamet nuk pësën ndryshim. Zekati, deri në kiamet nuk pësën ndryshim. Haxhi nuk pësën ndryshim. Agjerimi është 30 ditë. Tjetëra mund është ja nuk mund është. Mirë po është regull, nuk ka mundësi të tjetërsohet, nuk ka mundësi të zavëndësohet. Është konsenzus mes djetarëve dhe u kryjë kjo punë. E kanë, të më thonë edhe zgudzojmë më mjë ndryshu. Ja, po nuk Suja njësa jeti 34. A ty thot që grunë duhet dikush të të mirej, dikush pak, dikush...
Qështë e ki kuptu ti? Unë e kom kuptu që gru... Se unë jam shumë feminist, unë kam qërë drejtët e barbarë, për mu krejtë qenit njërzore. Po, gjithë feministët e teprojnë. E gjdo të prim, është në rrezik që me hynë hakë dhe burrave. Po, atër nuk bona feminist, po maskulist. E po, për këtë arsye, feja islam është fej e drejtë. Edhe një qëllimi i përdorimit, për shumë, nëse ba me thonë i forcës, e ki për asysh, nuk është për qëllim i dhunë, se ko dalim. E ki për asysh, për kalumen, ti e monë men, në udat tona shqiptare, ka qenë edhe ende sot është, për shumë, shtoga, ose është shpota, ose të kalumen, pas taj ka qenë, ajo... Bishti bulicës. Ja, bishti bulicës, nuk e për qëllim këtu të egzageruat dhe të him në elaborimit të humorit, a diçka të nxajshme, por qëllimi është që të ketë ma shumë të seriositeti dhe të sinceriteti, sepse unë e thashë në fillim, se njerëzit si burra dhe si grot, ka nevoj me pos ka pak dronë e njeri tjetërit. Dronë, po, për nuk shkun aty që edhe gruja bërë mi rej burën, për burë i grunë. Po, është jashtë e natyres njerëzit, dhe gruja mi ro burët. Që fse gruja i bje burët të ka shkel kuronin, e? Vallohin edhe burë mi ro grus, pashat modin, zëtë nuk është burë. Ha, nuk është burë, ha? Vallohin nuk burë. E din për shambull e kemi rastin e Ejubit, a.s. i cili ka pos një smuje shumë të rëndë. Edhe Zoti ka sprovu, ka pos shumë dje me vajza. Edhe ka pos një smundje në gjitëse. Vetëm imun e asoj smundje ka qenë gruja e ti. Kreti kanë vdekë. Me fëmi, me dje, me vajza. Asimptomatike, si puna koronavirusit, do që s'pi marën. A shumë është interesant, vetëm gruja e ti ka nejtë. I ka nejtë madje dhe besnik. Edhe në atë kohë kanë shitë gërshetat. Edhe flëkt. Pas kanë po parë, ka qenë në atë kohë, ka qenë një mundësi e një biznesit caktum. Jënë varfënu, të arriturat, do më thonë, materiale jënë hargju, edhe njerëzit nga frika se do të bartët smundja e Jupit, e kanë leqit, e kanë izolu, një lej karantizimi së që i bëhatë, edhe kamete vetëmume, është detyru me dalë me punu, edhe një kohë, kër e kanë hetu njerëzit, është gruja e Jupit, nuk e kanë pranu, se kanë thonë e bartë smundje. Ka punu në një qytet tjetër, apo në një vendbanim tjetër, ku nuk e kanë një juftë. Edhe kure ka hetu e Jupi që kjo e ka prej gërshetin, atëherë ka thonë valojnë e se shnush në nëherë, pat rej me një që kam gjikë nuk e lo. Pse? E po që? E po që? Se ju është prisht dëshira një farfurme që farë gjendi erdhë mëna e ti e bone këtë punë. Si do që tjetë, Zotë e ka sëpërvu, se njëri ju që ka fletë edhe sëpërvuhet, është mirë, para se me fullë. Pejgamberi Allahu Dhul Gjelal këtë rast e ka thonë këtë edhe Zotë e ka mësu prapë qysh me bo. Jo me 100 shkopi, por ka thonë merri 100 fije detelin. E i thuhet detelin asoj pëmës, apë të elbit, më falja të soj perimis të elbit, edhe i ka bo bashkë edhe me to i ka ra. Si ato fshisat përpara që i lishin zilë. Ka mundet me i bo, apo këpëtan, zonjës. Ma bot, vetë sa mi ka dushin. Pak ma bot. Po du të me blu botë të gjallë se pas taj gratë për ojtë duhet. A mujnë me gabu pejgambert? Pejgambert Allahot edhe me doshë me gabu, nuk i lenë Zoti me gabu. Sepse Allah i ka perfekcionu, ata jenë dhe më njerëzë më të pëllotë në kuptimin e inteligencës, kuptimin shpirtënor, emocional. Pejgamberin të në lejë sëratë të sëram, Allahot thot me Kur'an, ja ka folë më katët para se të banë pejgamber, edhe masi që të banë pejgamber. A ja ka nëllë shpallin disa ditë? Po. Kër ka marë kompetenca pa vetë? Ja, Allahu Dhul Gjelal... Kër ka thonë të kalzej ma vojë, në ne pa di që kam e artë. Para se me thonë, inshallah, ato pyjtje, për këtë arsye është mirë me përdorë fjallën inshallah, ma dje shumë më lam bresa dhe njëri prej kandidatëve të Amerikanë e përdorë fjallën inshallah, Bideni më dukët. Fjalla inshallah tash është poshtë internacionale dhe për këtë arsye Allahu ka thonë pejgamberit alejhi salatu wasalam, mos thuj për diçka do të bëhet pa thonë inshallah, nëse do Zoti. Nëse do Zoti, aty i kof shumë fal. Mirë, po kjo nuk quhet gabim. Kjo ka mundësi të jetë se pejgamberi është njerëz.
po da. Apo kupton, është çënje njerëzore. Mirë, ata janë domethënë se aty nuk kem... aty i shpallet mirë, po megjithatë na do të kemi kujdes sepse nuk është etike me thotë për pejgamberin. Nuk është, ja, absolutisht. Ja. Pejgamberin alayhi salatu selam na e ke pa për këtë arsye në Islam, na nuk i gjunjëzohemi varrët pejgamberit, edhe nuk i shenjtërohemi varrëve të askujt. Po veçën në Kur'anin e tij kur thotë që duhesh me dhon selam edhe kavarë. Po, selam pa tjetër, po nuk është gjunizim, nuk është lutje të vdekurit. Që ka thot atyja e ta mënë se ti ide ato? Allahu dhulgjeral... A thot për hirë të dashëve të Allahut? Allahu të barë këhu ta ala, kërkan prej neve mi respektu ata. Jo mi ju lutë atyune, ka dalim. Po, nuk po thot kërkush mi lutë, po veç se thot për hirë të tyre, për të dashëve të Allahut, Allahu bën gjithka. Allahu gjelle gjelali hu për të respektu ka uzën të dashëve të tyre, ka dalim. E ju për hirë të tyre. Sepse Zoti shiqo, thot Zoti me Kur'an, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin wa mamati lillahi rabbil alamin. Gjuhë shqipe do më thonë, thuaj Muhammed, jeta ime dhe vdekja ime, namazi im, po edhe kurbani jem, duhet më kohë po për Zotin ati ku fshumë falë. Jo për varë, jo për tyrve, jo për faltore, jo për teqe, jo për diçka të ngjashme, por duhet komplet për Zotin, sepse është në rrezik të lajthitet besimi jon, se ne komplet i përkushtohemi Allahut. Ne e kemi një mëkat i cili ai mëkat nuk e fal njeriu përveç se me pendim. Ai thuhet shirk. Shirkun po. Ti bëhet Zotit, domethënë ortak. Ortak në adhurim, ti lutet dikujt apo ti bëhet. Domethënë nëse i shton një ashtan edhe një. Ja shton apo thu runa Zot Zoti do më thonë ndikohet prej trupave qjellore, apo ndikohet prej shtazve, apo ndikohet prej zonave, apo ndikohet prej filanit, apo prej alanit, ose këtë din, këtë din gjithë shka. Aja është një, nuk ka tjetër. Aja është një, është i vetëm, është i veçant, aja nuk ka nevoj për ne, është i pari pa fillim, është i fundit pa mbarim, si Zoti nuk është, është i vetëm që tek, krejt që ka ka, këtë dy një është qift. Nuk shpjegua taj dimenzion, asë kem nevojnë a me himi e shpjegua dhe po. Ja, po aje ka shpjegu vetë. Po. Për këtë arsye, me... besimin të nuk bën me interpretu në përmjet mënyrave të filozofisë. E ki për arsye. Kjo është, po. Po duhet për qëta ka shkollë kja, shkolla e prej në mërë në qoftë neve se kanë kriju ideologi për fesë. Ja. Edhe është kesh përdur gjatë historisë. Është kesh përdur. Sepse kush do që ka pas pushtetin, edhe në kohën e sultanve, i kanë jap një prisit fetar. Shpëndoj e të fejnë anëj, po mami këta mund kontrol që që ka vytë shteti. E kanë feja, kesh përdua atë. Feja është shumë është interesant. Edhe në konsultanit, edhe të... Inderumi valen. Feja islame me dalën, datën, do shtë me thonë. Datën për njëri ju të parë, Ademit Alejse. Po. A i ka qenë musliman, ka qenë besimtar, ka qenë pejgamber i Zotit. Njëri i parë, cilin Zotit ka kriju me dhëtë. Edhe musliman, a? Ka qenë në kuptimin islam, ka qenë musliman, ka qenë musliman, se kur ti jesh me islam, je edhe musliman, se islam edhe pse s'ka ardha feja. Qëre, feja islame është përmbyll me misionin e Muhammedit alayhi salatu wasalam, okay. Sepse thirrja pejgamberëve ka qenë e njëjtë. Të gjithë kanë thirrë në besim në Zotin. Po. Edhe i kanë larguar njerëzve, po, besimin e një. I kanë larguar njerëzit nga idhujtaria. Që ka qenë, kjo ka qenë edhe misioni pejgamberëve. Të gjithë pejgamberët kanë thonë: "U'budullaha ma lakum min ilahin ghayru." Adhuroni Allahun, nuk keni zot tjetër përveç atij. Atij ku fshëm fal, është në nuk ka tjetër. Edhe të gjithë kanë ardhur me këtë qëllim. Edhe madje disa dhe janë martirizuar për këtë punë. Janë vrarën, maltretuar, madje janë dëbuar. Pejgamberi alayhi salatu sallam është rrah për këtë punë. Është dëbuar prej vatanit të tij. Është tentu dhe është synu ma dje dhe likvidimi ti. Edhe kështu më radhë, pra ndaj kemi rasin më ideal, shumë më eklatant të quja, kur Aliu radiallahu anhu, cili ka qenë njëri prej besimtarëve të parë të muslimanve, si fmi i vogël, ka pranu më radhë shtratin e Muhammedit alayhi salatu wasalam. Edhe kjo është të madhështinë e këti burit të madhë, edhe shumë është interesant se këta njerës jenë shumë të veçantë. Ebu Bekri për i burave i pare që ka pranu fenë islame. Për i grave është Khatijgja, gruja e profetit Muhammed Alej Sëratu Sëram. Për i fëmive është Aliju, për i shërptorëve është Zejdi. E kështu më radhë. Pra ndaj këta njerës kanë, dhe më thonë, pozit të jashtëzakonshme në respekt e ndërë. Po, veç mas kalimit të Muhammedit në botën tjetër, të pejgamberit Alej Sëllam në botën tjetër, u bon pike 5. Vetë sahabët nisin më përlonë. Sahabët ishin besimtarë dhe shoqëria më ideale që ka kriju Zotin në herë në tokë. Mirë po edhe këta nuk kanë qenë njërës të shajnët, kanë qenë njërës që i kanë gabu, mirë po gabimet e tyre ne duhet kemi shumë kujdes se si ti të trajtojmë.
A din për çka? Për shkak se këta kanë qenë bartës edhe shoqërues të pejgamberit alayhisalatu wassalam. Edhe shumica problemeve që lindën pas vdekjes pejgamberit alayhisalatu wassalam, ashtu më mirë më thon pas vrasjes së Omerit. Po. Alo më mirë më thon pas vrasjes së Uthmanit radhiyallahu anhu, lindën probleme politike, nuk kanë qenë ideologjike as ideologjike. Ata nuk janë rrok, nuk janë rrok për Kur'an. A dhe qysh, sikur ta tuan të çdo. Rrok, po janë rrok për Kur'an. Ata nuk janë rrok as për Sunnet. Ata a dhe qysh sikur të naçin, sot po thonë. Disa po thonë se për prioritete, për shkak të sa thonë ban me shkumë bisedu me serbi, disa po thonë jo nuk ban se duhet mi kryjë do punë tona këtu. E kështu me radhë. Çato mos pajtime me politike. Po bau, çato mos pajtime probleme dhe çato mos pajtime, mfal. Çato mos pajtime sot feja islame i ka pikë 5-700. Shiço vllai dashur. Ato problemet e tyre politike, pastaj me kalimin e kohës ato janë shëru. Mirë po kanë lënë pasojë. E pasojat e tyre, armiqt e islamit i kanë keqpërdor. I kanë keqpërdor edhe pasaj kanë ndërtu ideologi, mirë po jo në kohën e tyne, por më vonë. Do më thonë, me kalimin ashtë me 300 vjetë, 400 vjetë. Po vështë, atë ku e në vra, familia, familia Muhammed, pasasht të Muhammedit, ale i selamin vra për i sahabëve. Qërem, ata jenë, për shamëllë Hyseini, radiallahu anhu. Imam Hyseini në Qërbela. Imam Hyseini në Qërbela është vra që na shumë ndihemi keq ardhje, edhe shumë, do më thonë, mërzitemi, mi po nuk e keshpërdorëmi ndodhin e ti. Si kur e keshpërdorë për shumë sekti, a rafidhi, apo shiit, e ki për asysh. Për ta ndërtu pas taj ka uzën e tyre. A na për shumë, e thonëmi, shiqon, dojë dashtëm. Hasani edhe Hyseini ka qenë bit e Aliut. Edhe me vrasin Aliut, që ka ndodhë prej një sektit Khavarij, cilët kanë qenë, do më thonë, ata cilët i kanë bo njerëzit qufarë, dhe i kanë largu pe i dinit islam dhe i kanë luftu sahab të pejgamberit a.s. Me automatizëm i ka taku Hasanit. E Hasani, një pi pejgamberit a.s. i cili nja si burit të madhë, shoshria dhe umeti pejgamberit a.s. rralë mundët me gjedikon. Edhe për i modestis ti, aja ka dërzu shtafetën, nëse banë me thonë, të udhëhetsis Muavijut. E ki për asysh, pasha zëtin, mos me pasu mirë këta me zëveti, mos e arrodhen edhe një apër. Mos me pasu, qëre, a nuk e ka boj për frikes. Nështa Hasani e ka boj, jo për frikes vetë, po nështa pëse ka dosh për pas poq. E ka boj për i modestisti, e ka boj për i burnisti, edhe për i trinisti. Ka qëpërdur ato. Mirë po, shiqatash, Muaviju, tani masandej, Muaviju, i cili, do më thonë, ka qenë si mbret, dikun ofër, 40 vjetë pas Aliut, radiallahu anhu, ka ndodhë prej ti këllëshem i cilin na nuk mundu me e denu pjesën tjetër. A ki për asysh, me denu edhe me rëzu personalitetin e ti për shka këti një dëmë. Po, unë e thash, unë e këllëshim, një po nuk rënohet, shiqa, nëse ata do të denuheshin për shamë dhe fjalla po bjen, këta të sodit për të bëmat e tyne, po ta nuk po denuhe për të bëmat e tyne. A këndu të Muavijën me dënu për vrasjet të Hyseinit? Ja, unë mendoj që Muaviju radiallahu anhu, ma dje, edhe a edhin që tu ka posë dorë të mësheft forësat e erta që jënë bo, edhe pa dëshiren e vetë Muavijut edhe Jezidit. Së historia dë duhe më lezu me drejtësi. Se kërojnë shumë Jezidit, lanetullah, për shumë. Rritë drejt e folë drejt. Po përmena, duhet as duhet? Unë e përmene, ja nuk duhet, se në sahabit pejgamberit. Sahabit, në duhet me posë shumë kujdes. Na duhet mi respektu dhe duhet mi ndëru ata nëse duhet mi trajtu në gjarjet e tyne i trajtojmi me drejtësi. Së një gjojmë fjenë kur? Ja, unë me ndaj duhet më konë shumë me satanë. Duhet më konë shumë me satanë dhe shumë i drejtë dhe shumë i përpikt aty ku o keqë mësë pja bo mirë, aty ku o mirë mësë pja bo keqë. Nëse ti sonë të ishe konë Valoni, së po thonë Valoni, po moderatori, qëfar pyti i këshe bo hoqës? Që s'ku ma rritun me t'i bo. Se veç përndo këtë është kuha gogjakem zgat, ha? Gogjakem i zgat. Unë e ta kësha bo një pyytje ty, pse elita e intelektualve, në veç anti e politikajve, ka gabu që 20 vjetë në Kosovë? Po veç t'i dush mi vetë hoxën, për thamë. Po dhe? Kjo mu. Unë e thonë unë e ta është dhëna me t'a bo që t'pytje. Që t'pytje. Baca hoqë, pse që 20 vjetë që kjo elitë politike e kanë lënë Kosovën që shtu edhe kanë bo hapat gabushën? Një prej shkaktarëve është mungesa e komunikimit me hoqë, pse nuk e kanë këshiltar politikani Kosovës hoqën, pse politikani Kosovës tutët për hoqë,
pse politikani Kosovës e anashkalon Hoxhën. A përkundrazit e armiqtë tanë Serboslav, ata rënë të parë, ma dje dhe dorën ja puthin për iftërive tyre. Nuk kena nevoj na durët me na i puth, por me na i respektu mendimet dhe idejt e tona, se dhe na jemi pjesë e popullit, edhe na duhet mi mësu ata dhe mi udhëzu ata dhe mi drejtu ata. Unë mendoj që nuk bjen ndesh asë me shtetin sekular kjo. Të më thunë, duhet me pas këshiltarë fetarë për... Duhet me pas, pa tjetër, për gjithë segment jetës, duhet me konsultu se Islami është vetë feja. Korani është kushtetutë e njerëzimit, edhe njerëzimit duhet të pranej. A për shetë gjithë kë kesh përdorim i pasurisë publike që po bëhen? A për vrejni që ajmi dëshmitar vetë na sa njerëz... Përshka këtë mos fegës ndodhën këtë sanë? Absolutisht. Përshka këtë mos fegës? Njerëzit nuk menojnë për atë botë që kanë me dalë para madhisë Allahot. Dhe në ditën e kiametit apritet edhe nëjë pejgamber tjetër marë? Ja, vule pejgamberit, kurë ishë. Hajrë unë a zëtë, 40 gjenishtarë kanë me dalë. Që ka dhe pejgamberi a.s. 40 gjenishtarë? Po, vëllohi, rranë, ca me vullë. Me vullë? Me vullë. Dhe me thonë njësë cilë kanë me thonë që jam pejgamber. Cilë pretendojnë që jam pejgamber edhe matematizm, kjo është kriterë vlerësus, gjithë mund i qëllë. Sa e ndalë dhe e që tashpi 40 dhe? Pa e ndalë ose një 20 pa. Një 20 po, dhe 20 pas kënë me dojnë. Allahu Alem, nuk e di, po me gjitha të, Zotit, kam fjallën pejgamberi, Zotit në ka të regu. Po veç a, që fëse pejgamberës ka mardhë, thonë që ka mardhë Hazret Isaj, ose Jezusi? Hazret Isaj, a.s. apo këta i thonë Jezu Krishti, po kërë vjena nuk të vjenë se Jezu Krisht, por do të vjenë se Isaj birë i Marijemës. Po. Edhe do të shaje ma e modhe e kiametit, i cili është i vetëmi njeri, do të quja, i vetëmi njeri, i cili ka me pos aftësi dhe mundësi me e vërot dëgjallin. Dëgjallin, shumë dëgjallin? Dëgjallin është aja shtaza kriminale. Nuk ka shejtoni. E cili, ja, nuk ka shejtoni. Êshtë argati, generali kryesori i blisë. I blisë. Dhe më thonë, generali i ushtrisë. I ushtrisë armikut njerijut. Njerijut. I cili do të bënë fesatën në tukë. Po shejtoni nuk është armik i Zotit, ha? Shejtoni nuk mundu të më konë miki njerijut kër është armik i Zotit. Po dhe pëtë kuptoj, jo, armiki njëri ju të është, se nuk i ka ranë nësesh dhe. Pa tjetër, për nuk mundet më konë miki njëri ju të kërë është, ose nuk mundet më konë miki njëri ju të kërë është armiki Zotit. Ose së mundet më konë miki, do është të më thonë i Zotit, kërë është armiki njëri ju. Ja, nuk ka mundësi më konë miki Zotit, kërë është armiki. Po veç me duash, Zotit e shkatran fil. Po kjo së provë, Zotit i madhë qysh i kalon për shumë. Ma interesante do të ishte që na mos të shkujmë hapave të ti, edhe mos të kemi koalicion me ta, se nuk ka poqe me shëjtamin. Qëfse vje, Jezusi që shkina mi ditë në? Besimtar do të njufin edhe dëgjallin, sepse në mes dy vetlave të ti do të shkruun këfërë. Këfërë? Këfërë, kafirë, pa besimtar. A i zotriju jonë cili na shumë e dojmë edhe respektojmë, isen e birit Marijemës, pejgamber i Allahut, shumë është interesant njeri cili ka orënë këtë dynja me nane pa babë, që krishterët nuk e pranojnë këtë teori, a na e pranojnë, përshka këse të zotit thëtë, inë në methele Isa inda Allahi, ke methele Adem, shambulli Isës të zotit, si kërës shambulli Ademi. Që të Ademi po pajtuën këtë njerëzimi që është pa babë e pa nane, e pse të Isa mos po pajtu, se është me nane pa babë, kjo është vullnet i zotit, edhe është fuqi absolute edhe mrekulli, në mund e provokan dërgjegjen e insanit, edhe mendjen edhe inteligencen e njëri. Shumë interesant, Ademi edhe Hava kanë pas këthiz ajo, mas i s'kan lirë. Ademi ka qenë njeri si kur njerës të tjirë, a i ka qenë baba njerëzimit. Po thamë, këthiz. Po nuk është marancia, ka pas, a nuk ka pas. Derisa ka qenë njeri, do më thonë, absolutisht kjo është që është është kliza është, do më thonë, prej lindjes që... Absolutisht, na do të me këtu... Nëse ka njës që shmuj mi ditë, përshamu unë e kom një shqiptar, i cili dënë marë dhe me kalzu që ajo është Jezu Krishti. Ajë, me ndoj që i konë nevoj me trajtu të psikiatri. Pse? Përshka këse kërkosht nuk e pranën që, do më onë, konë gecin këtë dritim. Po qysh kina mi dit në atë vërtetin, apo vaki që dhaj vërtetin kur të vje, në kina mi thonë ki nevoj për psikiatër. Ja, kur si në pranu për i gamertë dhe kur si në pranu për të njërshin. Trajtimi, edhe këtu është e vërteta, sepse që 15 shekuj po bonë, halo nuk ka mundësi me ra për toke thirja profetit Muhammed A.S. A nuk është argument i bëllë shumë për njerëzimin? Po, është.
Po qofse po thua edhe ti pranon që kam ardhur, edhe pse nuk shkruan Kur'an, po ju e pranoni po na prej haditheve. Prej haditheve autentike, të cilat domethënë këto janë më së të vërteta dhe ne i pranojmë edhe nuk është që vetëm ne e thujmë edhe fejtë të tjera. Normalisht, ata e thujmë doktrinën e vetë edhe na e thujmë doktrinën tonë. Për këtu kisha pas dëshkip pak mes. Unë me shumë rezerva i marr hadithet, unë personalisht me shumë. Ja, gabim se ja, gabim se s'mund të shpjegoj fjalën e Zotit. Ja, a di çysh është? Ai që nuk e pranon hadithin, ai që nuk e pranon hadithin. Nuk thash se pranoj, thash e pranoj me shumë rezervë se se di unë. E do të, a di çysh, ai i cili nuk e pranon. Garantunë kam unë si vulë kam veç Kur'anin. Dëgjoj veç pak. Vet Kur'ani thotë se duhet të pranon hadithin. Ai që nuk e pranon hadithin, ngon. Po ti se di as hadith. O e di vallahi si nota që unë not me errësirën e vet, edhe si dita që dit me dritë me dritën e vet. Ai që nuk e pranon sunetin apo hadithin ka, do më thonë, dyshime, është si një njeri që jam synë molit pa sakic. A i molin e sheh, po me përfitu piti së mundët, se i mund kënë sakica. Shkën nuk qërshia të. E po s'ko malë qërshia, a malë të rujtë. Qërshia të e ka kodrejë, za ka fruta malë e shumë senet e tjera. Për këtë arsye, ka nevoj njerëzit me kuptu, sepse hadithin duhet me pranu, është bazë e fort e islamit, edhe është burim i fejtë islame. Zoti me Kur'an ka thonë, atë që e ka thonë pejgamberi merrne, dhe atë që e ka ndalu, largohuni prej saj. Thotë Zoti me Kur'an, thuaj u Muhammed nëse dëni, me doshtë Allahun, me pasani, pro me ndyçni mua, Zoti do t'ju falë juve, do t'ju dëni juve, dijeni se Zoti falë dhe me shiran shumë. E ajete me dhjetra tjera. Poq, ajetet nuk kanë të sosën, edhe sarë që i lexojnë mund është me nxerë, edhe duke që për herë të parë, gjithmonë nxerë senë tjera. Kjo është mrekulli. Që të fajë Jezusin që për thëtë shqiptarën, më gogja përkom qef më konë Jezusi ku të vje më konë shqiptarën, më së më konë në isa tjetër, a i për thëtë shqiptarën. Ja, unë e mendoj se asë më së lëdhë me këto gjona dhe kisha pas qef më së më dhonë hapsirë këtyre cilët e manipulojnë. Munohen me manipulu, po falë Zotit ashtë një ndi. Njërës dojnë mi pa, jemi në kohën, internetit, mirë në të keqen, jemi në kohën e shkencës, jemi në kohën e leximit. Nuk është gjithë shka barë dhe zë, njerëzit jenë të lexu, jenë të kuptu, falë Zotit dia, për këtë arsye Allah e ka ngritë diturinë. Thëtë Allahu me Kur'an, Allahu i ka ngritë ata që mirën me dituri, ma dje i ka lartësu mbi ata dhe që besojnë. Dhe më thonë, besimi mbi të gjitha, mirë po nuk ka ma dje si jeshi besimi, nëse nuk e vërtetën edhe me shkencë. Sepse është rezultati i besimit. A ma bën halal personë? O halal, katë e katë, edhe ju më ma bë halal. Se të kom mënu pa? Zotit rujtë. Kom shti lugave ka pa? Ja, ja, inshallah. Kom mujtë me shti lugave dhe ma shumë? Ja, ke mujtë për shumë. Këgja jam gjoli keq? Zotit i gjoli mirë, zotit rujtë. Zotit rujtë. Po dyqysh, u bom si shok në dyqysh. Po pa tjetër, edhe në mendoj se ata që dojnë të vërtetën, inshallah zotit na mundëson me punu për të vërtetën, edhe më kanë argat të vërtetës. Edhe kemi bërç Zotit, pejgamberit ti, popullit ton, gjakut dëshmorëve, e kështu me radhë. Ani veç më situat njerëz aty ku të fol. Ja, absolutisht. Zbutu pak si sonde që shfole, edhe ato kur ti fol. Po normal se këtu jemi të fol vetëm para juve edhe para. Edhe aty diçu shumë kallaj pe kani. Sa jeni të fol veç kur të kani, veç kur ta nalni. Mirë po, unë besoj që ju duhet ta kuptoni që lutja është punë e zemrës. Po veç shumë shpejt. Po, gjithë shka që ka bën, njeri ju është dhuntije Zotit. Unë mendoj që du të më falenderu Zotit, edhe pejgamberi unë Alejhi Salatu Wassalam ka bën një dua, ka thonë Zotë mbrëm për ati syni që nuk qonë. E falenderojmë Zotin për këtë emision sonte, unë i falenderoj dhe sponsorët e mi, të cilët ma kanë mundësu këtë emision, na mundësojnë këti ekipi me përnu dhe me gjallnu për me botë mundshme, duke fillu prej Lisi Corporation, fabrika e drurit e cila bën mrekulli me dru. Gjitha këto punime i kanë bua ta. Falendroj Autosalon Prishtinën, për cilve dhe ku marrë një kërë shumë të mirë. E ku mble, po më kanë dhënë me një qmim shumë të mirë. Dhe janë sponsor të emisionit. Autofel në Edi dhe shumë të tjerë. Të cilë presim që do të na vinë të armen. Jove që emisionet, po sponsorët është mirë me inimu edhe njerës që shpo inimuin për mes humanizmave të ndryshën, për mes Elvis Noqit, për mes Halil Kastratit, për mes ati Hoxhës Bejtullajit në Gjakov që është e përmandëm në maherët e në privat kështu e shumë të tjera. Sa ma shumë dashni, sa ma shumë humanizm, sa ma shumë respekt për njëni tjetrin,
ma pak me shti fesat për njëni tjetrin, këto janë senat që neve ne kishin vytë në këto moment, apo hoqë? Pa tjetër, unë kisha pas dëshirën me dhonë një porosi, para të gjithë shikuzve të emisionit juj, që njerëzit kenë frikë respekt Zotin, ta doj njëri tjetrin për hatër Zotit, jo për interes, edhe le ta dinë se shoqëria është sikur ania, e leviz besnikria dhe fundos tradhtia. Që ta ke thonë? Bedoj që ju duhet me adha një vullë. Pa, ja adha një vullë, edhe kështu. Respekt. Dhe qysh, aj aktorit, që ka aj, i përngjan shumë. A dhëjmë demi, se a dhëjmë demi dhe qysh kështu ke, avdit të aman artistike ke që e bune. Si do që tjetë, njerëzit kanë sozit, ndryshme, na shta munu mu përngja, ku ka njerëz të mirë, na i respektojmë dhe i dojmë pamvartësisht profesioneve që i kanë. Zoti ka zgjedhë për pamje tona, Zoti i madhë është ai cili ka vendosë madje edhe për etnitë tona, ka vendosë për gjuhën tonë. Po, nuk i zgjedhëm. Nuk i zgjedhëm, na feja mohët me dëshirë, me vullnet, me bindje, nuk kemi të drejtë të sulumojmë edhe të atakujmë i tjetërin, por kena hapsirë për me bisedu, nëse dëshirojmë i dojmë për parësi argumentit, edhe njerëzit jenë të interesumë, vallaj nuk i lenë Zoti pa ju lëzu. Respekt për gjithë. Mish, për i sonte, për i sot, për i kësaj date, për një javë është java e të verbërve, kështu që në sonte i kanë fëtu nga një iniciativ, një shërqazët cila quhet iniciativa të verbërve, tre persona të verbër, të cilët du të në flasin për aktivitetin e tyre, pse ju gjatë bisedes edhe ju të ashtini se si të ndimoni e dhatë organizatë e tyre, cila është e panvarën, nuk është financuat për dikuj, specialitet e veçant e kësaj shoqate është që të gjithë antartë e kësaj shoqate që janë të verbër jenë me minimum bachelor, master, do të të jenë të gjithë të shkollum. Do të themi pas pak e falenderojmë shumë hoxhën. Respekt. Falenderojt shumë për pjesëmarrjen. Falenderojt shumë, zëtë të rujtë. Të mira. Allah i të rujtë, suksese. Falenderojt. Ti më thëmë, unë i përëngjaj, adhurim dejmit, veqa ti i përëngjaj si në ndasaliut. Si në ndasaliut. Kalon i bukur, suksese. Falenderojt. Salamu alaikum, rahmetullah. Aleikum, salam. Vala? Vala, shumë. Vala? Mala Show. Me shtemi e miksuj prapë në Vala Mala Show, pas ti bloku të marketingu dhe pas kësaj bisedet të këndshme që pate me Hoxh Fatmir Latifaj, ju tregova ndërkohë që do t'i kem mesafir tre, po faktikisht janë vetëm dy sonte, sepse njëni për mesafirve ka pas obligime tjera, personale, është java e të verbërve, apo konkretisht quhet java e njëriu me shkop të bardhë. Për i sot, dhe të thotë për një javë, edhe pse kur mu kanë ofru se qka mu i me ndihmu përveç një intervjistë të cilën do të aboj me njerëzit të cilët ju dedikohet kjo javë, diçka ma tepër nuk ka mujtë me ofru, po pse jo, përmes syrit kamerës edhe përmes ekraneve të juja, ju vetë mu një mi ndihmu edhe me qenë aktiv edhe humanitar edhe solidar, me këtë kategori të njerëzve, pasi që është java që ju dedikohet atyre. Kush ma shumë ka nevoj se sa një grup i të verbërve, të cilët e kanë themelu një shoqatë të panvarur, quhet iniciativa e panvarur e të verbërve në Kosovë tu, është një shoqatë e cila përbohet tërsisht për njerëzve të cilët të verbër, të cilët kanë minimum bachelor, dhe thotë janë të gjithë të shkollum. E sonë të meni është Betimi, mirë se herë dhe Betim. Mirë se gjitha. Betim Bregovina, po? Po. Edhe Hashim Lumnica, Hashim, mirë se herë dhe. Mirë se gjitha. Të dy janë antarë të shoqates, apo dhe themelus, sigurisht? Po. Vala? Vala, shumë. Mirë se herë dhe të në kini në ru. Mirë se gjitha. Kjo java që ju dedikohet juve, duke fillu për i sotit, shpesaj që do t'ju sjell edhe të mira, po edhe për krahje prej komunitetit shqiptarë në përgjësi, gjitha ta që shojnë, ndoshta edhe kur ta ndëgjojnë edhe storin e juj, pse jo, të ju kontaktojnë edhe të ju
apo prezentoj betim. Po, fillimisht faleminderit prej televizionit juaj First Channel, edhe prej juve Valan, si autori I emisionit. Pra unë quhem Betim Brigovina, e jam nga një fshat I komunës të Tobiliqit. Me profesion jam master I psikologjisë shkollore dhe këshillimit, edhe gjithashtu në prag të qenit master zyrtarisht I pedagogjisë përgjithshme. Dy mastera? Dy mastera. Bravo të lumt. Faleminderit. Dikush asas dy fakultete si ka aty? Po kjo varet prej motivit, prej vullnetit, edhe prej atë se si edhe ku e gjen individi vetën që të rrethara realizoj ku ndihet më mirë. Faleminderit, një prezantim I shkurt kjo. Do të flasim pak edhe me Hashimin, e pastaj do të përzijim me të dytë. Hashim, Llumnica. Një prezantim shkurt rreth vetvetes. Faleminderit, më së pari ju falenderoj për ftesën, gjithashtu edhe ty personalisht. Unë jam Hashim Llumnica, vim nga fshati Bullapoj, komuna e Podijeves. Unë kam përfunduar studimet për sociologji, ndërsa merrem me teknologji dhe kështu që pasjen e kam teknologjinë dhe jam I fokusuar më shumë për teknologjinë. Ju jeni themelues të shoqatës Iniciativa e Pambarun e të Verbërve. Në fakt, Hashimi është njeri prej tre themeluesve. Okay. Unë nuk jam prej tre themeluesve të parë, po jam prej atyre që, mësë me thonë prej avës parë, po aty dikun prej mujve të parë, po dhe para se të merë formën ligjore, zyrtare të një organizatë, një OECE. Jam nën kryetari I organizatës, edhe kryesisht në këtë organizatë, kryesisht po tërsisht është punë vullnetare që bëhet, e javlinket të kësot, edhe unë si nën kryetar, dhe më thonë si antar bordi, e kam përgjithësi fushën e shkrimit, përpilimit të projekteve. Si shoqat, kur është të melu? Kjo organizat është të melu në gusht të vitit 2018, dhe më thonë kër është registru në Ministrinë e Shërbimeve Publike, ose Administratës, në Ministrinë e Administratës Publike, dhe më thonë atëherve që datën. Është një organizatë cila nuk ka degë, dhe më thonë është vetëm në Prishtinë, por është në nivel pritet që të rritet edhe është për nivel vendi, nivel shtetëror. Betim, ku shë financën? Realisht, veç kur kemi mundësi me fitu në I projekt vogël, që deri me tani kemi arritë për dy vitet funksionimit vetëm këtë 2020-en me fitu tri projekte, dhe më thonë kryesisht, dhe të pëthuj se tërsisht kërë s'ka projekte, funksionojmë kështu me mënyrë vullnetarë. Në baza vullnetarë, gjithë organizata mahet në baza vullnetarë, shpenzimet e vetë me kini qiran për lokal të qëllet? Qiran nuk kemi, përshka këse ndërmarja banesore publike në ka dhuru një objekt, më honë, pa pages, edhe në atë objekt, më honë, veprojmë ku I kemi një dy zyre dhe... Po shpenzimet tjera? Po shpenzimet tjera... Për projekteve? Prej projekte, po shpesherë ne I kemë për me mbajtë organizatën gjallë, e kemi financu edhe vetë, kemi thonë pare të unatë. A jeni të punësuar jo vetë? Jo, personalisht nuk jemi punësuar. Je I papunë? I papunë, jo. Me dy mastera, me dy fakulteta, me dy mastera? Me dy fakulteta edhe me plëcim të bacalorit dy, dhe më honë në avancem që jemë studime për programit fillore, duke në fillore për mësim dhansë. Mu po më vje marre në emën poplët. E di që është papunësi e madhe, po s'paku njështë të cilë kanë jënë komunitet I veçantë, është njërë me jo gjithë nga një vend punë, që s'paku me jo lecu në bjetesën, që s'po lypim di shka ma tepër, s'paku për kushtet tjera, mundi me Hashima, jeni I punësumë? Jo, asune jo. As ti I punësumë? Jo. Pa tekstë. Dhe me thonë edhe me fakultet edhe me gjitha këto aftësit cilët do të flasim tashën vazhdim. Për një ma është tur për shëshnin tonë, po shfridzoj rastin që gjatë kësaj jave që kushtohet dhe ju dedikohet këtunve në mos shteti, s'paku në baza vullnetare popullion si gjithmonë solidar, ti kontakton në një farë mënyrë, sigurisht keni ndo një faqe
Facebookut apo diku po, mund me... Kemi emailin zyrtar të organizatës, Facebooku zyrtari organizatës që existan. Që shuat? Emaili është iniciativa pavarur e të verberve të Kosovës, @gmail.com, edhe Facebooku është iniciativa pavarur e të verberve të Kosovës njëjtë. Shpresoj që mas këti emisioni të kemi lajme të mira për jush. Hashim, ti nuk e lindi verber, që shë pashë për e historisë tënde, po e verbu në moshën 18 vjeqare. Po, une në moshën 18 vjeqare jam verbu. Faktikisht, unë kam qenë shkollë të mesme në vitin e funit kur jam verbu, në vitin 2003. Pastaj kam qenë në shkollë të mesme në Podujë, edhe pe aty, pasi që jam verbu, me të njëjtin vetë jam transferu. A ka ndodhë kohë pas kohë apo në mënyrë të përshpejtuar? Gradualisht. Gradualisht. Gradualisht, me 3-4 muaj, thuj se unë ka humbë shikimi krejtësisht. Dhe kështu që me të njëjtin vetë që jam verbu, kam kalu në shkollën speciale që është për personat verber në shkollën PEI. Dhe ato e kom vazhdu shkollimin. Dhe pasi që kom përfundu shkollimin e mesëm në shkollën për të verber në PEI, pastaj kom vazhdu edhe fakultetit studimet. Ke vazhdu edhe studimet? Po. Sa ka qenë e vështirë për ty në atë moshë? Për një herë me kalu në alfabet tjetër, në botë këtë tjetër, ta quaj ashtu? Sigurisht ka qenë e vështirë, po pasi që u adaptova dhe më me një kategori me të njëjtën rast si që u verbova dhe në, me kategorinë e personat verber, e kështu që i posh edhe këta personat kolegët e mi në shkollë që ishin me të njëjtin problem, kështu që e mora veten shumë shpejt. Sigurisht e ki pas shumë vështirë, po s't ka mungu vullneti, çka të ka marrë më shumë për... Po, sigurisht... Mos më dorëzu ta quaj ashtu. Po, vullnetin gjithmonë e kum pas që ta përfundoj shkollimin, e të vazhdoj pasaj me studime, edhe me plane që i kum pas për të arrit studimet, planit të mija që kum pas, pasaj të një pasi që përfundova edhe studimet në fakultet, pasaj i kum ndjek disa kurse rrët të energjisë informative dhe dëshirë më të madhe që kum pas më kyç rrët të energjisë informative pasi që dhe kam pasient të energjin dhe kështu që pasaj ju më zgjedhë si trajneri të energjisë informative ndoshta për mi 5-er dhe këtu ka qenë qëllimi që të arrit ato trajner, dhe më thonë të ikim su të tjerët, se që shme përdorë kompjuterin edhe pajisjet teknologjike. Po, kam qenë ma shumë se prasër, kam qenë 2 herë në Mitrovicë dhe 3 herë në Prishtinë si trajner. Klum, Hashim, përveç fakultetit edhe drejtimit sociologjisë që e ki, dhe më thonë fakultetin filozofik, ta që mirësh me pajisjet teknologjike, o shumë interesant se ti mirësh me prodhimin, apo punimin, apo formësimin e programeve për Android? Po, qysh prej vitit 2007 e kom fillu... Aplikacionet? Po, ju merë me aplikacionet në gjuhën Shqipe për platformën Androidit. Dhe pasi që e kom po një munges jashtë zakonisht shumë të madhe në këtë drejtim, që në të kategoria personat verber nuk ka pas, apo nuk ka ekzistu asë një program në gjuhën Shqipe që mund t'i shërbej personat verber. Dhe atëre kom fillu me bëndo një aplikacion, me editu në aplikacion, gjithashtu dhe me përkthy prej gjuhëve ndryshme, me përkthy në gjuhën Shqipe, me përshtot me e fjallë, me përshtot në një aplikacion që mund t'i shërbej personat verber. A e në open source, janë programet të cilat ti mund është mi marrë dhe me i përpunu, apo i njësë për i fillimit? Ka prej aty në aplikacionet që i kom njësë për fillimi, ka prej aty në që edhe i kom përkëthy edhe i kom meditu. Sa aplikacionet dhe tash ki punu plët? Dikon të gjithem për 10 aplikacionet në gjuhën Shqipe që janë për personat. Të cilat ju dedikohen vetëm personave të verber për me ja u letësu jetën edhe qasin në telefonat, po? Po, sigurisht. A në kalëzën pak ma shumë? Po, ka prej aplikacionet që i shërben vetëm personat të verber, ka prej aplikacionet që i shërben edhe aty në që janë shkurt pams, që jenë pjesërisht e verber dhe jo krejtësisht, kështu që ju në fokusu dhe mund për ata të cilë kanë pëngesën e shikim. Ki bo, unë e kom një listë këtu, ora në Shqipë, dhe më thonë, me u ledzhu ora në Shqipë, me të regu së ashtë ora.
Me bo, kjo mu duke interesant, kamera selfie me bo, në Shqip. Po. Që me maj telefonin edhe të kalxan, pak ma majt, as pak ma djath, as pak. Po. Po, gjithsesi, nëse me lejohet me demonstru edhe aplikacionet që i kom bo. Po, çka dush më nëshme bo. Regull, atëre këptoj kam telefonin dhe do t'i demonstruj. Për shembull, po fillojmë prej aplikacionit të parë. Aplikacioni i parë është kamera selfie. Kamera selfie ja mundson një personi të verbër me pa foto veten apo diku tjetër. Tash do të bëjmë një demonstrim të shkurt, për shembull në këtë rast. Lart, majtas, majtas, poshtë, poshtë. Me qëllim nuk po e lëvizje për shkak demonstrimit. Po. Poshtë, ndal, tjatas, tjatas, lart, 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 ndal, busqesh. Bravo. Kjo është aplikacioni kamera. Do të thonë momentin që e ja qëllon kur është ftyra në atë katrorin dhe po. Të të ndalë edhe busqesh. Po, sigurisht kë vetë automatik kur fokusohet në person. Nuk e pas ke bo për pasaport, ose në pasaport nuk duhet me busqesh. Kje ku ka vish për qasë të të lumtura, bravo, ma po. Mirë që kime nuk vish për mirë. Po. Gjithashtu do të bëj demonstrimin e aplikacionit. Shikus të ndëruar, jemi të folë me arshimin i cili e ka kriju këtë program. Është veti verbër dhe ka bu një program për të verbër me bo selfie. E ju qitë një kojë dhe jo kam iPhone-in 6, 7, 10, 12. Pashdoashim. Po, aplikacionit të tërë është ura në Shqip. Para se të demonstroj, do të spjegoj rrëth këti aplikacionit pak në pika shkurta. Në këtë aplikacion ku fut zëra të ndryshëm, ko prej zëra edhe në gjinisë femrore, gjithashtu dhe gjinisë mashkullore. Në këtë aplikacion ku fut zëra si nga Kosova, Shqipnia dhe Macedonia, pasi që ku bashkëpunu edhe me shtetit tjera, pasi që në këtë rast jem i vetmi që ku bo programa në gjuhën shqipe për personat verber, dhe kështu që ju mundu që sot do pak më ja prështot aplikacionit edhe shtetit tjera. Kështu që tash do të bëj demonstrimin edhe këti aplikacionit. Ora është 9:28 minuta. Kjo aplikacion përveç që të rëgën uren kur dëshënën e personi verber me ndëgju uren, e të rëgën uren edhe kur është kur ura bëhet fikse, për shamon kur është kur bëhet ura në 90, pa më prasysh, vetë pa më prasysh kur ki telefonin të avullin gjep ku do qoftë, e të rëgën uren. A mund është me bua dhe një orë këto si nuna tona që rëgën që gjithë të bujnë ka i gjysa ati për para, që se 10, aj halat 8, është që se 10, vonë. Sigurisht. Për aplikacionet tjetër? Për aplikacionet tjetër që i kom bo, është edhe renditja 6.8 brojlit. Pikat që ato këto 6.8 brojlit, për ata që se dinë, në basë këtyre 6.8-ve, dhe më thonë si të domino që janë, se cila ka një germë caktune, të regonaj, po? Po. Po, diri sa të rrimit përgadite, dhe më thonë, 6 alfabeti brojlit është të mbilohet prej 6.8 ose forma, me thonë, se ju alfabeti, po formati i shkrimit Braille përbëhet prej 6.8-ve, ku në printer ose në makinë shkrimi prej 6 gjilpanave që e qpojnë fletin e shpojnë, edhe delështë të mënyrë relevore më të prekur, formohen shkronjat, numrat, shenjat matematikore, edhe shenjat e pikësimi, dhe më prej 6 pika. Dhe më thonë, bo, so pika jënë, e para, treta, pesta, gjosta, është një gjerë, ose shembol, shkronja është pika e parë, e dytë, e bëja është një pika e parë edhe dytë, shembol, dhe nanën e majtë është fjalla, se kjo ndohet në 3 pika nanën e majtë e indjathën, edhe shembol, shkronja lëjkotë 3 pikat nanën e majtë. Okej. Kështu afërsisht. Që se në 6 pika, ta mësoj bile që të gjerë? Në të përthojnë 6 pika nuk është nëjë shkruj nëse nëjë qaj, dhe më honë është sistemi i pliot. Aha, dhe më thonë me 6 pika është pauza që e prekim në spesi. Jo, nuk është pauzë. Jo? Dhe më honë është veç është i ditur, dhe më honë, qaj është baza e krejtë shkrim ledzimit. Ah, okej, okej, që kanë caktu në një diçka. Jo, një 6 pikë që dhe më honë nuk ka një emër përvec se 6 pikë nuk ka diçka. Do të demonstroj edhe aplikacionin se si duket 6 pikë shi. Edhe do më përgjithësit në pik e prekëm dhe nga të regonë se cila pik është. Kështu që me këtë aplikacion të një mujna edhe me mësu alfabetin e brojdit. Për shamon këtë rast,
Klikën e të. Renditja e 6 pikave të Braille-it është në formë katërkëndëshi. Në katër këndet gjendet nga një pikë, ndërsa në mes të dy brinjeve vertikale gjendet edhe nga një pikë. Pikët janë të radhitura në mënyrë vertikale në dy vija paralele, majtas, lart, 1, 2, 3. Gjathës, lart, 4, 5, 6. Tashtë këtu në ekran janë shfoq 6 pikat e Braille-it, po? Dhe këtu mujna mi prek një nga një edhe mi testu se si jenë të randitura. Edhe nga të regon për dzesëllin se cila pikë është. Për shumë në këtë rast, vazhdojmë. Pika e parë. Vazhdojmë. Pika e dytë. Pika e tretë. Pika e katërt. Okay. Pika e pestë. Pika e gjashtë. Dhe sa shumë ka shtungu, ta shpekqyë që po bëhet me ngjyrë tjetër. Po, shtu që dhe me këtu 6 pika, në Braille-it, ja mundësën i personit verber me shkru, të gjitha shkrunjat, numrat, shajt e piksimit, qka ka të bëj me shkrim lëdzim, ja mundësën me këtu 6 pika në Braille-it. Sigurisht që këtu 6 pika janë, po këtu kur shkrujnë me kombinime, e morin formën e vete dhe ja mundësën i personit verber me lëdzum me këtu 6 pika. Që se shkoj me faktorial 6, 5, 4, 3, 3, 2, her një qaq kombinime ka? Po. Okej. Pas në aplikacion të tërë është edhe shkruinat në Braille. Kjo është aplikacioni dhe shkruinat në Braille. Kjo aplikacioni amënësën i presionit verber me mësu shkruinat e Braille-it. Okej. Se cilat pika i kanë. Shamo me qëfar kombinime e shkruin. Shkronja A e para. Po. Shkronja B, e para, e dyta. Përveç që të regon me zo, për personat verber, e të regon këtu në ekran janë 6 pikat që jenë për shkurt pamësit. Po kjo kërë pa dhe për ne, që me dashtë me mësu me... Po. Që e fort, e para, katërta, gjashta. Shkronja D, e para, katërta, pesta. Shkronja V, e para, katërta, pesta, gjashta. Okej. Mirë, bëse që mja shumë. Shumë bukër, bravo, të lëmë. Ke bo dhe loj? Po, është një aplikacion loja me hargjujtje. Kështu që kjo aplikacion jam mundësën i presunit verber që su do pak më arketu me këtë loj. Me që kalëzat të ndëve në përzyre, se i në lujnë ata vetë, së përnujnë kërgjo. Politikanave tonë, bile heqë e heqë. Ke bo dhe shumë të tjera, paske edhe programin për bateri, që kalëzan e të tjera, e të tjera. Po, aja aplikacijen tash në këtë moment nuk mëj me demonstru për shak se aja vetëm kur ka levizje ngritis apo zbritis batris, aja e të regon përqindin e batris që është duke zbrit apo duke ngrit, duke mbush. Shem, që që kim su që to? Këto, si që ti ke marrë që une kam pasion dhe kam dëshirë shumë më mirë me teknologji. Do është ta për mi 4 orë në ditë e rrivesh në komputer dhe kum për tjilë foqe, ndryshme, dhe jo mërë dhe ato që edhe vetë me bo një aplikacion t'ilë. Me betimin ju më taku ma jetë, ka thonë që e genial për kompjuter, që i ndrej, që i rëgullone, dhe më thonë një veç programet, po edhe kompjuterat i bënë toftë me përnu. Po, sigurisht dhe mërë mirë në edhe me atë pjesën e Windowsit, të platforma Windowsit, si për formatizime, si për drivera, qka do të qiko nevoj, i kam, më thuj se të gjitha lojt e vendosave, qka do që i ka nevoj, mirën edhe me atë pjesë. A i ki licencu, a i ki patentu, apo a fiton diqka për këtyrë programeve, aplikacionove, cilat i ki punu? Fatkesisht, mas pori po du me cikë që të gjithë programat që i më bëhë dërnime tani, jenë të gjithë falaz. Të gjithë aplikacionove, i kom shpërëndon për të gjithë atë të cilat ka nevoj. Google Play gjojmë falaz? Po. Bravo. E nuk të ka pagu dikush ose me ta... Refundu? Fatkesisht, dhe me tani nuk unë pas nëjtë donatur prej askujt, mas pori prej shtetit, pasaj edhe prej në do një organizate. Po, të marrë, për më vje mu. Po, vetëm prej mundësive të mija që unë pas, sigurisht që e kam edhe një bashkëpunëtor që ju më ndihmën në mënyrën teknike, që nëse më lejot me cik, është Naim Lezi nga Suareka, aju më kanë ndihmu për prejrjen edhe lidhjen e nëgjizimeve. Po, audio të cilat lezohen, ato sigurisht duhen me u inqizu edhe me. Po, sigurisht.
Tash nëse më lënë që të demonstroj edhe aplikacionin Loja me Harak Gjujtje. Hajde ta shohim ato. Kjo është aplikacioni. Mirë se erdhët në Lojën me Harak Gjujtje, verzionin 1.1 nga Hashim Llumnica dhe Naim Lezi. Nëse Tallback është aktiv, duhet me dy gishta që të luajmë lojën. Mirë se vjen në lojën Harak Gjujtje. Rreshit lart me dy gishta për të vazhduar, rreshit poshtë për të ndëgjuar udhëzimet. Kjo është një aplikacion që ja mundson profesorin Weber me marketing. Kjo para se me vazhdu, po të rregoj pak në pika shkurta se si është kjo aplikacion. Në këtë rast kjo është një aplikacion që një profesor Weber tash këtu në telefon kur fillon loja e kap shtizën edhe atje duon rreth 3-4 metra lartësi, e gjun shtizën dhe atje është me rrath edhe me shumë me qëllu në mesin e rrahëve. Tash besoj që do ta dëgjoni. Rundi 1, pika e shënuar 3. E ka kjo shtizën, e lëshoj. Hëmbët, 0. Brenda rrethit, 2. Keni qëlluar në pikën e syrit dëmit. 7. Brenda rrethit, 9. Këllë. Brenda rrethit, 11. Që se që në gjishtat shram, shkon që gjitha shumë. Në pike në syri dhe 16. Brenda rrethit, 18. Pikat në këtë rënd janë, 18. Harkëgjuajtje. Bravo. 18. Kjo është në pika shkurta. Na shema, je të bodo programet tja, aplikacionet tja, e ki në plan? Sigurisht që i kam edhe disa për aplikacionet që nuk i kom përfundu, po shpresoj që për të armen do t'i përfundoj edhe tu. Biznismen të ndërruar, edhe ju, po pse biznismen privatit gjithë ka një mu, pse jo vala, sa e jep një përvaqicave pare, që ku kini ashimin, edhe gjithmonë të telefonia ka pas vend pune për njerës me pengesa në pamon, cilë punjë me kry punë për mes pullave, pse jo mjë gjithë ka i punë, ose pse jo mja përkrava dhe projektet. Hade vale, a ipko, aktivizoj pak. Hashim, të falendoj për këto momentet bukra që ne i prune, për lecimin e jetës që ja ki po mas pari vetës edhe gjithë njerësve dhe shëshnis të komunitetit tënë. Po vazhdojmë pak me, a ki diçka tjetër? Jo, diçka nuk kam. Për momentin jo. Po folim pak me betimin. Betimi, përveç që ka kry fakultetin, ka kry masterat, është një nënkërtar ju e qësë, ka dhe pasionet e veta, zdruktaria dhe elektrik. Po, kam pëlqen zdruktaria, gëgja shumë. Ma dje, vjen keqë që pas gjithë njeri harran diçka, prej aty një materialeve që i kam pas ekspozitjat personale. Kam provu në zdrukstari kur kam qenë mosh nga dhe të adolescences. Në vitin 2003 kam pas ekspozitjen e parë me pikturat që kam pas mundësi me realizu në format për shtatuna për njerëz me shikim të dëmtun edhe pak me skulpturë. Dhe më hanë është tjala për 17 vite më herët. Fiks 17 vite ma herët. E ke lonë skulpturën? E kam lonë pak anash, për arsye se arti të ne është, si gjithku në botë, është në krizë. Edhe të merësh me artë është problem edhe mbjetisha dhe gjithë s'ka. Kuptohet, edhe pse ti përveç skulpturës, i marrë dhe me poezi, unë i kam ndorë librat e tu, Po, jam marrë me poezi. Po, pashë viteve të fundit nuk ke shkru shumë. Ma herët ma shumë. Po, njeri vëdhe, kur është në moshë ma tre, në adolescencë, ka njeri duket që u bu me i meqëmi dë njësë me një botës, me një poezi. Edhe shpesh ka gudzim, do më honë. Të moshë atë reja e priren me pasë gudzim ma shumë,
për arsye të fazave të zhvillimit, dhe më për arsye të fiziologjisë, të anatomisë. Të... Një libër është poezi, sigurisht të gjitha thirrje për dashuri. Po, kjo është libri i tretë në bashkëbotim me shoqin. Unë i mora që shtu më rëndë arsedi, cili është një tjetër është Angeli i dashurisë. Kjo është libri i dytë që është botu në, është botu më falni, në vitin 2005. Është Mali i Murosur. Mali i Murosur, është libri më i parë, për cilin kam gëgja në salgjit, i cili është botu në vitin 2004. Kër... Një ma për libri në para gjë marë, se zakon është gjithë ku t'i bojmë punimet e parë, ma zënë thojmë, kur s'kesha shkru që ashtu, se s'kesha bojmë? Nëse dikush nuk e hapë edhe nuk ledzen për me dëgjune, nuk e këm derë të këpërtina në pëlqenë shumë, se janë pjesë e një punimit në ekspozit një pikturë abstrakte. Po, me bu me ledzum, dhe qësh, si fmi o vorë, fmi e sapi. Po, dhe unë e emisionet të mija të porat, do videokaseta në fillim që i kina bu, thëmi shala më rëzët si ka kërkush mua, thëmi po. Shala e në fshi. E di që këni bërë është përnda dhe nuk ka shumë rëzik më gri kujtu. Flas me heshtjen? Flas me heshtjen është libri i botimi i katërt, edhe këtu është në, këtu e kom bërë dhe në kam realizu realisht edhe një këthes në shkrimet e mija, se kam fillu më largu prej me thonë shkrimit folklorik, të ndikum jo për dashuri mënyrë hapur, ose jo për beteja, për trojë shqiptare, për gjona mënyrë ma folklorik, me thonë, ma sharki. Këm fillu pak me u fokusu në një diçka që është ma e brendshme, ma emocionale, ma mistike, artistike, ma mistike, dhe dhe më thonë... Ma shpirtnore. Edhe formatet e librave... Ma gjithmonë, u lëmëtën një e ma vonë, me mosh, nisa u lëmëtën. Edhe formatet e librave, dhe më thonë, janë prej A5-shit reduktuhet në A6, edhe reduktuhen vargje të jashtëzakonisht shkurta, për arsye se është shkrim i thellë, bile stili i shkrimit gjyqtar këtë e dinë më së miri, për ata që e janë lexuar më të rregullt, është epigraf, domethënë që konsiderohet si poezi shumë e ndërlikuar. Si japan që i kanë dot të vogla me kaj strofë çashtu dëshmë. Çashtu diçka janë edhe këto, me ka një strofë, gjithë strofë. Klithja arsyes, edhe kjo që ashtu o gjosht? Po, edhe kjo është një afërsisht po i njëti format, edhe është po thuj se si vazhdimësi e... Okej. Lotët e kohës time? A, lotët e kohës time, kjo është një dërshkrim kër kam qenë student, edhe e kam realizu si dërshkrim dikunde në mes të vitit 2009 edhe 2011, nëse nuk ka bëja të dikon. Shërbetori i afërdites? Shërbetori i afërdites është veç kër në 2011, në kryesisht është shkru edhe është botu në vitin 2012. Edhe asaj është një avogën, po këtu përduke që ka shumë autor. Lëtët e kohësime është para asaj. E nuk e ledzumë në përduke të lëtët, apo ka përcevën? Aha, kështu përthu, para njësë më renditje më s'ma përgjit tash. Po, flasim para asaj, më falë. Është një liber që prej atyre që i kam botu edhe intervista, gjithka është një diçka që një pradhem që unë du mas shumë ti. Edhe njona prej arsyeve bazike është se është një liber, thë me thonë, si Doracak i vogël me pak përmbajtje, më thonë pak volio më fjalla, me pak faqe, që një si student të masterit pedagogjist viti akademik 2017-2018, ja kemi bërë dhurat një profesorishës shumë të veçantë, Afërdita Deva Zuna, edhe për ndirë ditë lindje saj që kemi pas ligjeraten me të në ditë lindje në sajnë e ka të regu, dhe jemi bërë kështu disa kolegë, një 2-3 kolegë, kemi shkru diqka për të, dikush poezi, dikush dedikim, dikush një përkushtim personal, edhe kemi vendosë se kemi punu kështu si liber. Nuk e liber zyrtar, po është si liber intern, po kur... Jo në shqitja. Natyrisht, se jo janë bëtu, ka pas printim vetëm për... Betim, poplit intereson shka shkupi bardhë? Shumë mirë, dhe më thonë, shkupi bardhë është kë që vetë syri kamires e kapë, është, me thonë, kushtimisht 1% e syrit të njeri u që nuk shikanë. Shkupi bardhë është mjet identifikimi për personat e verbër. A jo kënë pun juve, apo njës me ditë që... Për personat e verbër edhe me shikim të dëmtun, edhe kështë mjet përveç identifikim, është edhe mjet për orientim.
domthon shkupi bardh. Po për pengesat në rrugë të cilat rrug, në vendin ton fatkeqësisht institucionet tona që është për tërë, po institucionet tona madje edhe komuna ime prej KV asnjëherë nuk i ka marrë seriozisht parasysh sugjerimet e mia që ju kam dhënë me rastin e rregullimit të shtrimit të trotuarëve të ri, riparimit të rrugëve këto gjëna. Mi pas parasysh jo vetëm dverbrit, po në përgjithësi personat me aftësi të kufizuar ose nevoja të veçanta. E shkupi është mjet për orientim, domethënë shkupi e kapet me mbështjellje, domethënë tregishta e vogël 3-shi, 4-shi dhe 5-shi e mbështjellin shkupin, gishti tregut shkon mbi shkop edhe gishti i madh në anën e majtë mbështjell shkupin, nëse ndjatën varësisht me cilën dorë kap. Edhe shkupi prek të kundërtën e hapit që jetu e bëhë, domethënë të kundërtën e hapit. Po, domethënë nëse dën me fillu me hapin e djath, para se me fillu me shkop e prej kapsinin ku kemi qitë komën e djath. Okay. Nëse vazhden me të majten, para se me bë hapin e prej me shkop. A është shtirë me mësu edhe me orientu? Nuk është shtirë, por fatkeqësisht në thash infrastruktura mungën, edhe përvejen majtëve në për disa organizata, disa trajnime, po fatkeqësisht nuk kanë qenë shumë produktive dhe nuk kanë dhënë ai fare rezultati që një verbër pa efekt. Me dal. S'ka pas ndikim, shtet ndikim. Okej, okay. I kalëzën e poplit, qysh, se këtu kem qitë edhe laptopin, qysh kini studiu jo, qysh i kryni studimet? Unë e kom pas fatin e mirë, thamë, u konë për mund një shkollë e mirë, që gjatë punës time në OSB për disa vite në Gjakov, me një zyre kom punu me një person të verbër, quhet Gzim Regja, ka qenë një për njerëzve që më ka fascinu me punën edhe vullnetën e ti, bile laptopin e parë, a i ka punu kështu, fenomenal, edhe anglisht në ka ditë perfekt, po edhe punën me laptop pas një gabim, ka shkru shumë shpejt, ka pas rekord në shkrim, po që ka u konë më rëndësi kur pa të marë programin Gjau, prej Italisja pa të nëpru në atë kohë, me njerë mas luftës, pa të më hekë shumë me instalu, gëdi që vetë pa ta instalu, është një program që nështë ajuk mundi me full për atë program ma shumë. Se dhja përdore t'alo? Po, vazhdoj pak të shku për i barë, dhe më thënë, në vitin se fatkeqësisht, shumica e adverbërve për shkak të paragjykime, tu fillu prej familjeve dhe diskriminimit, herë të drejt për drejt, herë jo të drejt për drejt, dhe më thënë të tërthërt, hezitujnë me marë shkupin e barë, edhe në vitin 2018, kërë unë kam qenë master, po nuk po du për krekosjas për mulavdu vetë, po po du që njerës e për cilin e si dëmës bashkë komunitarë të tuën. Kërë unë kam qenë master, kam vendusë edhe kam marrë shkupin e barë. Edhe një profesor në ligjerat për më pyjtë tha, betim tha, pse ke marrë shkupin? Thash, e ko marrë me realizu një projekt, përveç dobisë personale, e ko marrë me realizu një projekt. Cilin projekt është dëvedisimit të drejtuzve të automjetëve. Se aty ku zbresën, edhe djenë me kalu rrugën, për balë ose në hyrjet të oborit të hapsires universitare, nëse unë shkaj 5 dit në ligjerata, ushtrime, gjana për fakultet, një muj, 2 muj, 3 muj, 3 muj e gjysos gjatë një semester, pa i ratë njëti drejtuz të automjetëve, bile 2-3 herë njëti drejtuz me automjetë, me hasë të shkupi barë dhe mësuhet që a, që këtë djali përshkën ka dole, sigurisht nuk përshkën edhe qaj shkupi ka për që punë. Se fatë këtë qështë në edhe patën shafirat shperë dihet që shmerën. Edhe njërës nuk e dinë. Dhe më thonë, unë sinqerisht këtë kam ju bu thirje, gjithë personave që kanë familjarë, kanë rejtën e tyre, shkëtërur personat verber. Po edhe vetë personat e verber që mështë t'ju vjen keq me përdur shkupin. Sepse kë shkupi jam e kalëshu edhe projektorin fakultet që i ka hupë teledirigjusi. E kalëshu një semester e gjysë. Sigurisht të ndëgjutë, ishte apel për përmes shkupit e barë të ju ndimuat edhe vetë vetës edhe njerëzve që kanë probleme me shikim, e jo mos hasni në vesh të shurdër. Vazhdojmë. Më pyte për qështjen se si studiojmë ni. Po, me laptop. Unë e kam një thonje që them, po mësështë e diktafoni, shumit e adverbërve në Kosovë për mësë më thonë gjithë, s'kishin me arrit me përfundu studimet,
për arsye se të ne po t'inglan shumë me ankes, apo të ne fatkeqisht nuk ka për asni drejtim studimesh, nuk ka literatur të mjaftushme në formatin Braille. Madje edhe literatur akustike ka te për pak, që mësë me thonë hejtë se ka pas disa projekte, disa tentime, po nuk kanë qenë të mjaftushme. Do më thonë ne, si persona dverber, e incizujmë e ligjeratat edhe ushtrimet, ma dje shpesh na duhet me u bu një farfur me bare kolegve, kolegeve të grupit, pse? Që mi ju kërku më na incizu libra. Në vend se shembul të këtë punë me pas institucionet e caktuar. Institucionet, do më thonë, Ministri Arsimit, Drejtoritë Komunale të Arsimit në nivel lokal, edhe me pas universiteti. Do më thonë, për arsye se shambull dikush mund t'ja incizaj betimit, hashimit, xy-lonit, një gjysëm libri ose një libri, po nëse, ta zëmë, nëse qaj person që ka incizu, ka nëj ta zëmë, kushtimisht me thonë, nëse një kolegë mu ma ka incizu, nështë ajo mas një kuhe martohet edhe burri saj nuk dënë mi u shëtit zoni në mësës vetë në prej dorës në dorë, edhe ajo mund të më thonë betim ta kom incizu, librin ty ose kapitujt e për një kërës një lënë caktume, po ti nuk mundesh mi adhon dikuj tjetër, dhe unë s'kam drejt ligjore mi afru dikuj tjetër. Po, sa është pronë, e? Po, a pët institucionalizoj këta, po me pët akryshin institucionet, atëherë një libër kësh më shfridzu atë që kësh me pas nevoj. Po, do më më thonë që mungojnë këto libër. Po, po, mungojnë. Duhet me i bo vetë. Na duhet me i bo vetë. E kuptova. Ne incizojmë, do më thonë, kështë diktafon është me atë që e përdorin edhe në fushën e gazetarise, edhe në kënë policie, në kriminalistike, gjana tjera. Ne incizojmë ligjerata, që hamëll e akështë tavelin veç vendoset. Qka do që të folë, profesor, gjerat? Vendoset edhe shambull, po tjetë edhe sala, të zëmë edhe ndështë edhe 1.000 metra, 1.500 metra, 2.000 metra 4 orë, një levizjet, një qante atje në fund salën se e merë, se ka cilësin e mirë. E dhe më honë, tash, për me kursy ka një Hermes Braz, na e përdorim kompjuterin e së laptopin, cilin e, prej cilit, dhe më honë, i dëgjojnë, dhe më honë, përmes dëgjimit, kryesisht, realizohet procesi... I bardë, dhe më honë, të përmes USB-s i bardë, po, kjo ka objektivin e USB-s, veç përshjet, edhe, dhe më honë, kjo venduset veç në laptop, të ta bëjmë një demonstrim, Per pak në shta ku, po ju shumë, është tje sekundë. Hashima, i përdura dhe ti një që shto? Po, sigurisht. Kompetin e përdori shumë, thashtë e marrë që dikon rrëth 3 dhe në 4 orë, rri në internet të lexu. 3 dhe në 4 orë? Po, në ditje. Të lexu në përfaqe ndryshme, jem shumë interesum. Dhe me thonë bënë lexim me zoa, po, për mes audios? Urna? Leximin e bënë për mes audios? Po, po, zahonesht dhe monë që kjo aplikacion që po ndëgjohet tash në laptopin e betimit, kjo është aplikacioni Jaws. A është Jaws, që a i njëti që ka qenë që? Po, kjo është. Dhe kjo aplikacion ja mundësën i përstunit verber me përdur laptopin. Komplet. Po, pa problem, pa pas nevoj për asistent. Kështu që në këtë njërë ne përdurim laptopin. Qëfar fati, par 20 vjetëve e këmë pas rastin me instalu. Ta shve që jemi fokusu të incizimi. Enter. Pas firma është pjesë e pandryshueshme e ligjeratës me vlerë firmore që shërben për të shpriju ndihime. Ok, betim të anolim, se se kena marrë lije në asaj. Kujdo që... Edhe më shkaj me ndjet e kolegja jeme që edhe është zëti ma si e kena marrë drejten që mësë me dalë një istër për a gjukatës. Ta mund punë edhe me në qitë në gjukatë për 3-4 sekunda. Qka ndodhë gjatë kësaj jave të... Java ndërkomtare njëri u të më shkallë bardë është në banë një javë, me vetë fjallën java ndërkomtare është në barë botërore, në cilën të kudën e përbët, dhe më honë edhe në vendet ma të zhvillume,
Si çdo grup shoqërore, dhe të verbit i kanë kërkesat e tyne, e tona në këtë rast. Po, ta zëmë të ne, se fatkecisht, si të ne shqiptarë, që shumë probleme kemi me qenë bashkë, edhe ne si komunitet jemi në disa organizata, kështë të ndamë me të pak naqë. A dhe me thonë edhe ju, po keni problema, edhe na, edhe ju ajni me vetëvendosja me... O, fatkecisht. Ju e... përmdo këtë ju me fakultete, me krejtë ju si LDK-ja ko këtë, akademik. Problem është me u identifiku, dhe më honë, edhe shqyrë që nuk identifikohemi me një subjekt të caktum politik. Me humor ishte, me humor ishte. Sepse, po të kuptoj, sepse her del, sikur po e them një anekdotë shkurt, një fratar nuk e ka ditë shumë mirë prej zonat tëjla punën e kungullit edhe të pjepnit, edhe ja kanë qitë me hangra në gjyre në njëjtë, po kër i ka ratë për e kungullit, i ka ardhë e kitin pjepën, kër i ka ardhë në pjepën, i ka ardhë mirë, i ka thanë qështë për duhet, ka thanë zdibe, di gjithë her mirë, her këtë. Qashtu ashtë dhe kjo. Politikës si kungullit me pjepën. Dhe me thonë ti pa që të bashkojni këtë organizatët me pas një drejtim? Realisht ishdasht, ideali ashtë kja, po shprejcat reale, më djede prej psikologu dhe pedagogu, nuk është që i kam, të dhe të bashkojmi, sepse fatkecisht kjo është kulturore të ne, po problemi maj madhësht të ne udhëheqja, karika, ne kemi shumë si problem. Zakonisht. E kemi shumë probleme dhe problemi ju në datan prej udës si institucion. Që kreploku nështa e ka lëshu krejt energjia dhe fuqia fizike, po ka pritu me lëshu me jadonzat shpiloku në dikuj. Apelin për fundat, ja jopi mashimit apo betimit? Okej, po të të vazhdo në betimit. Falëndirit, Hashem. Kështu unë kësha apelu tek institucionet, mos pari të njerës e institucionet, edhe të njerë që vërtit dujnë kanë mend me investu në këtë vend, po sa me investani në jo, se di kontaktum, po me ndoni ku po investani. Investani një vend që prodhohet. Mos investani një vend që nuk prodhohet edhe vdes investimi. Faleminderit shumë që keni qenë. Hashim, dishka për fund, thuj bileti se edhe pse u kallëzove modest, i tha betimi, le të folë. Edhe a kështë mujtë më ma bo një aplikacion edhe për ne që shohim, po me nga përkëthu që e aplikacion shka nuk pishohim që ta politikona tonë që përbojnë. Ndo shto është pak problem me bo një aplikacion tilë, se këtu duhet pak një analizë maspori politike për me mujtë me bo një aplikacion tilë, e kështu që është pak problem. Po, si do të qoftë, unë kërkoj për atyre të cilët dëshirojnë që të ndihmojnë kësoj kategorie, ashtu si që ciklet betimi që të ndihmojnë ato ku ka nevoj. Me këtë qërë dhe të kësha përfundu që mos të morëm shumë kohë dhe mos të filozofoj, mos të i presritëm të një tapion. Po, letë jetë efektive. Mishtë të mi, jenë është minuti i fundit, të thomë, më stëmë minutat e fundit, është minuti i fundit, unë i falendoj shumë betimin edhe Hashimin që kanë qenë këtu pjesë e jona zdo që jep dorën heqë, do të mbyllim kështu, unë ju dëshoj shumë suksesën të armën, veç vazhdojni, ju i një inspirim edhe për ne, me të vërtet me punën, me librat, me aplikacionet që i kini punu, me gjitha këtu që i kini bo, inspirim edhe për rinin, edhe për këtë publin shqiptar, e unë ju bëj një apel shumë të madhë gjithë juve që i kini mundësit, me përkra këtë shoqat është java e tyre. Në format që ju i dini, nuk është të thone me përcaktu nga qka qyshtek, unë ka që mujta me bo për ju, betim edhe Hashim. Nuk mujtë me bo dhe shka ma shumë. Falimderit. Super falimderit. Falimderit për pritjen. Mes, ka që ke person të në Vala Malashov, natën e mirë shihemi edhe në javët në vazhdim.
shumë.